Përshëndetje, mirë se erdhët në Quo Vadis. Kuvendi së shtunës ishte as më pak dhe as më shumë për një antonim i pastër i 8 dhjetorit të 2 viteve më parë. Sali Berisha, retorika e tij, pavarësisht gjuhës sfiduese dhe kërcënuese, nuk përbëjnë më lajm. I vetëdijshëm që votat e entuziazmit popullor i kanë rënë ndjeshëm, por edhe me skepticizmin që shoqëron pastratisë së Bashës, Sali Berisha po shikon si shpresë të vetme trashëgimin e pushtetit të tij te EBI-a. Ndaj të shtunën e 2 dhjetorit, gjithçka prodhoi Kuvendi, ishte protagonizmi Argita Berishës dhe të kurja e numrave të demokratëve që nuk e sakrifikuan fundjavën për atë që kanë ngelur nga PD-ja. Argita Berisha hoqi jo pak paralele në fjalimin e saj mes Shqipërisë sotme dhe asaj të fillim viteve 90. Në thelb analiza qëndron, sot gati të gjitha pushtetet kontrollohen nga majoranca dhe dita kur situata mund të ndryshoj e demokracia të funksionojë si e tillë duke të vërtetë e largët. Po për ta sjellë në këtë pikë, faji nuk është vetëm Jeti Ramës, por shumë edhe i Sali Berishës. Janë aksiome së keqes, ndryshimet kushtetuese të 2008-s, më pas fenomeni blerjes së deputetëve, shitblerjes së votës në këto nivele, kontrolli ndaj drejtësisë, përdorimi të skajshëm i administratës, përdorimi të fortëve në zgjedhje. Gjithçka që nisi Berisha e perfeksionoi Jeti Rama. Kulmi ishte përdorimi Lulzim Bashës. Berisha e zgjodhi kryetar partie për të qenë i qetë dhe për të vijuar trashëgimin e pushtetit dhe Jeti Rama e përdori dhe e përdor për të siguruar një pushtet akoma edhe më të madh, atë të përcaktimit të fatave të shqiptarëve. Ndaj kur Argita Berisha na këshillon sot që ndresa ndaj së keqes me dinjitet ka shumë të drejtë, por për këtë fjali duhet ta thot fillimisht brenda familjes së saj, sepse shqiptarët me shumë dinjitet kanë marrë rrugët e botës të pashpresë përballë kësaj të keqe që ju mboll nga të dyja kaot politik. Opozitën sot nuk e shpëton as konfederata e partive, sepse ata në miniatur bëjnë atë që bën Berisha dhe Rama, drejtojnë prej dekadash parti, pa i dhënë askujt llogari brenda forumeve, e aq më pak të bëjnë zgjedhje apo të mbajnë përgjegjësi për humbjet. E kur mblidhen të gjithë bashk, hiq pragmatizmin atyre që e shikojnë pushtetin si një instrument për në një vend pune atender, frymën për ndryshim dhe zhvillim vështirë se përcaktojnë. Ndaj në gjendjen që është sot e gjithë klasa politike përballë Jeti Ramës, e vetëm një zgjidhje është reformimi. Hapja e partisë, largimi me dinjitet nëse ende ka mbetur, i atyre që e quan në këtë humner, por dhe pranimi se në politikë, sikur se dhe në jetë, çdo fillim e ka dhe një fund. Destinacioni dallohet qartë, shoferi autobusit dhe pasagjerët që janë brenda, nëse e duan sado pak Shqipërinë dhe shqiptarët, bëjnë mirë të heqin tymueset, të sillen me dinjitet dhe të ofrojnë shpresë për shqiptarët. Për këto e të tjera, na ndiqni sot në Quo Vadis. Përballja e Sali Berishës me drejtësinë pati serinë e radhës këtë hënë kur ai refuzoi për herë të tretë të paraqitet në gjykatën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. I vot besuar të shtunën nga Kuvendi Kombëtar i PD-s për të udhëhequr demokratët drejt zgjedhjeve të 2025-s, ish kryeministri njoftoi pas seancës plenare se mosbindja civile kishte nisur. Kreativiteti i mosbindjes civile në mbrojtje të parlamentarizmit në mbrojtje të kushtet të shmërisë nuk një kufi. Ajo që Berisha dhe mbështetësit e tij e quajnë mosbindje civile mundi kushtojnë disa prej tyre për balljen me SPAK. Ndaj Albana Vokshit dhe Flamur Nokos u ngritën akuza në prokurorinë e posaçme për sjelljen në seancë. Ndërsa ministri i Brendshëm Taulian Balla citoi kodin penal me dënime deri në 5 vjet. Aktivit në mosbindjen civile, në parlament ishte dhe Gëzmend Bardhi, kreu i grupit, që pavarësisht mbështetjes në seanca nuk mori pjesë në kuvendin që vot besoi Berishën, ashtu si gjithë deputetët që e përkrajnë atë. Megjithatë, në krah të ish kryeministrit ishte EBI-a Argita Maltezi. Fjalimi dhe prania e saj në kuvend u interpretua si paralajmërim për kalimin e stafetës, por që hodh poshtë nga Berisha. 2 vite pas rikthimit në krye të partisë që ka humbur 6 palëzjedhje ndaj Jeti Ramës, Berisha duket se nuk po e bashkon dot PD-n. Vetë deputetët janë ndarë në 4 pole, mbështetësit e tij, të Bardhit, Lulzim Bashës dhe Asnjanësit.
Mirëmbrëma edhe një herë zonja dhe zotrin, ritakohemi sërish në Kuo Vadis, do të flasim për opozitën, për opozitarizmin pas kuvendit ditës së shtunë, sigurisht edhe ngjarjeve të sotme në parlament. Çfarë do të ndodhë me opozitën? Në çfarë rrugë është duke shkuar opozita edhe si mund të maksimalizojë ajo mbështetjen popullore me këtë sjellje politike që ka deri në këtë moment? Dhe për diskutuar për këtë çështje sot me mua në studio është bashkuar Edvin Kulluri, sekretari i marrëdhënieve me publikun në PD. Mirëmbrëma Kulluri. Faleminderit që u riktheve në Kuo Vadis. Flogërt Muça, gazetar, lexo.al, mirëmbrëma, faleminderit që jeni në Kuo Vadis. Taulant Muka, studiues, mirëmbrëma, faleminderit. Taulant, kemi ndjekur vetëm në emisione ku flitet kryesisht për mjekësi, po jo vetëm, edhe ku demaskon gati-gati politikanët, më pëlqen që jeni në debate politike tashmë. E vërteta është se e bëra një diferencim për shkak sepse fakti kishte ndër të paktët emisione që je i pavarur, ndryshe nga shumë emisione të tjera të mbrëmjes që janë kryesisht shumë të anuar politikisht dhe thash po bashkohem se fundi e fundit çdo gjë që bëjmë është politik. Jam shumë kurioze të dëgjoj argumentet tua. Sot Romir Saraçi, kryeredaktor i Syri Televizion, mirëmbrëma Romir, faleminderit që jeni në Kuo Vadis. Do të shkojmë pas pak edhe në një lidhje direkte me Tritan Sheun, i cili është deputeti i Partisë Demokratike dhe me Haris Vogli, studiuese, që do të flasë në lidhje me raportin e të rinjve. Kulluri, si e pe, kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike, por edhe kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike. Pas një kuvend kombëtar të Partisë Demokratike. Kuvendi kombëtar i Partisë Demokratike është mbajtë 2 shtator. Flasim çfarë thot ligji, çfarë thot gjykata. Kuvendin kombëtar të zëritur nga rithemelimi dhe Sali Berisha. Tani, në qoftë se do më pyesësh mua, unë mendoj që ajo është Partia Demokratike. Në qoftë se nuk pyet për mendimin tuaj as timin. Po edhe për statutin e 2 shtatorit e pezulloi, kështu që është në fuqi 2021-shit. Ka pezulluar të gjitha, domethënë. Okej, si e pa. Merr një vendim themel, pranverajt tasion në publikun. Desat merret një vendim nga gjykata e lartë, a do kthehet shkallë parë në themel, apo do njohë apelin që do regjistrojë zoti Berisha sekretar partia, ose do njohë 11-orin, jemi në këto kushte. Pra, sot Partia Demokratike e përfaqëson tek palët e treta Lulzim Basha, statutin e fuqi në gjykatë është ai 2021-shit. Jemi korrekt me faktet. Pse retorika? Nëse mundem të ndërhyj si gazetar, si pjesë e panelit, edhe pse nuk jam dakord me këtë që thot zoti Kulluri, nëse ta bëjmë për efekt të opinionit publik, duhet të themi siç janë, që është e vërtetë që e vendos gjykata e lartë, por duhet të themi edhe tjetrën, siç ju nga ajo që pretendoni që përfaqësoni Partinë Demokratike. Jo, nuk e paragjykoj, ja? Fare, sepse shoh me skepticizëm. Nëse është në fuqi 21-shi dhe përfaqëson Lulzim Basha, unë si gazetar dhe për interes të opinionit publik kam vetëm një pyetje. Lulzim Basha e ka dhënë dorëheqjen apo nuk e ka dhënë? Pra është kryetar i 2021 i korrikut të 2021-shit dhe nuk ka dhënë dorëheqjen apo zgjodh kryetar në 2021-shin dhe dha dorëheqjen dhe sot jemi në tëra situata në gjykatën e lartë. Atëherë. Për këtë meqense ishte për çështje. Nëse më pyet për aspektin politik, mos të bëj edhe nëse më pyet për aspektin ligjor, son këtu atash përgjigje. Në pipame ligjore, po themi një herë, po të shkosh sot në gjykatën e Tiranës, kërkosh një vërtetim, që unë kam të fundit para 3 javësh. Me gjithë respektin, u bën zgjedhje lokale me dekret presidencial, KQZ-ja dhe vurjen ke Leda Libeaj. Jo, më që mpyetë. Po do të përgjigjesh vetë? Jo, jo. Mirë, mos ngelemi në këtë debat sepse mos ngelemi sepse për qytetarët është tjetër debati ligjor, është tjetër debati që është nëpër gjykata, është tjetër ndoshta. Jo, flesim dakord. Perceptimi dhe ti her pas herë i referosh perceptimit të qytetarëve. Të kujt? Referimi pjesë qytetar. E para punës nuk ka një popull dhe nuk ka qytetar, ka grupe të caktuara që kanë opinione të ndryshme për të çështje. Shifra tregojnë që rithemelimi ka marrë 250.000 vota për Këshillat Bashkiak. Partia Demokratike ka marrë 104.000 vota për Këshillat Bashkiak. Këshillat Bashkiak. Kandidatët e koalicionit që drejtonte zoti Berisha, formalisht zoti Meta apo zoti Berisha në thelb, janë 5.000 vota, po nuk janë vota Sali Berishës, po janë të një koalicioni të tërë, 104.000 vota morën kandidatët për Këshillat Bashkiak të PD-s. Kjo është e vërteta te shifrat. Pastaj komentet kush na pëlqen njëri apo tjetri, kjo është çështje tjetër pranvera. Desha ta saksoja çështjen ligjore. Po, edhe unë nuk dua të hyj këtë debati se pastaj ti e di shumë mirë që kam tjetër qendrim, tjetër opinion dhe mendoj edhe për fajësimi sa ishte sa nuk ishte. Po. Kuvendin. E datës 2 dhjetor, si e pa? E ndoqë? Ja, nuk jam dhjema.
Nuk e dëgjove as Felimin Argita Berishës, nuk e pe që ishte Argita fare. Po mirë tani në politikë aktive dhe nuk ndjek një zhvillim kaq të rëndësishëm brenda kampit opozitar? Tani, shiko, ka dy do përdori batutja thash dikujt që ishte 5 mars në Kuvën. Janë dy melodi që përsëriten pafund në historinë, po themi, muzikës e politikës. Një është Bolero e Ravelit, është 18 minuta njëti motiv, po është një kryevepër dhe unë dëgjoj pafund. Dhe tjetër është largimet dhe kthimet e Sali Berishës 33 vite. Tani, nëse më pyet atë pëlqen Bolero, atë më pëlqen se është një nga pjesët më të shkëlqyera të muzikës klasike. Dhe dëgjoj pafund, por nëse më thua, çka kishte një gjë tre nga Bolero, e njëjta melodi është. Nuk ka tjetër. Pra, nuk kishte ndonjë të re në këtë kuvend. E njëjta melodi siç ishte ajo në 8 dhjetor, për shkakun të para 2 viteve, është e njëjta melodi? Është e njëjta gjë. Thelbi i krizës në PD sot, që nuk është ky fakt, se është tash ti themi sa gjëra dhe njëherë se publiku dhe haron. Kriza në Partinë Demokratike ka lidhur në 2017, nuk ka filluar në shtator. Dhe këtu fillon gjithë problemi që kemi ne sot, që cilin nuk e zgjidhim dot ne që jemi studio këtu. Pas humbjeve, 4 pal humbjeve të zgjedhjeve, ku askush nuk mbajti asnjë përgjigje, kemi një krizë artificiale të ndërtuar në 9 shtator. Një përplasje midis Zotit Basha dhe Zotit Berisha për vendimin që mori personalisht Zoti Basha. Po. Që ju kërkua ta merrte këtë vendim. Nga partnerja strategjik jo të PD-s, të Shqipërisë, që janë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Mbas saj, ne e dim shumë mirë që ndodhi dhe që vazhdo të ndodhi. E gjithë problemi që ka rithemelimi, në themel, është një problem që ka lindur datë 8 shtator mbas përjashtimit Zotit Berisha. Sepse nëse do kishim një problem themelor politik, do ishim çështje që kemi ngritur, ne që kemi qenë kritik që nga viti 2017 për mos mbajtjen e përgjegjësive për humbjet, për listat në orën 12 natës, për djegjen e mandateve, që nuk ka asnjë efekt përkundazi, ka një efekt vetë shkatërues për PD, për humbjen e 2021-shit, për mos dorëheqjen e 2021-shit, të lutem, dhe për përgjegjësinë kolektive që unë kam thënë gjithmonë studio, që nuk ishte përgjegjësi vetëm e Zotit Basha, Zotit Basha ka qenë krye përgjegjësi, por me të gjithë ata që i binin po kësaj violine të mos mbajtjes së përgjegjësive. Pra, Zoti Basha nuk është goditur nga Zoti Berisha dhe rithemelimi sepse humbi zgjedhjet, u godit sepse përshtuaj Zoti Sali Berisha me të drejtë apo pa drejtë këto ta tregoj koha. Po ky është fakti. Okej, okay, mirë, shkojmë në një lidhje direkte me Tritan Shehun, deputetin e Partisë Demokratike. Zoti Shehu, mirëmbrëma. Faleminderit që jeni në Kovadis. Përshëndetje juve dhe të gjithë atyre që janë në atë studion tuaj. Zoti Shehu, sërish ditën e sotme në parlament pam të njëjtën sjellje që është përsëritur në disa javë. Ju e konsideroni pjesë të rezistencës, por ishte një seancë në pak minuta. Ju e dini shumë mirë që dhjetori është një muaj shumë i rëndësishëm ku diskutohen projekte shumë të rëndësishme siç është projekt buxheti dhe paketa fiskale. Deri ku do të shkojë opozita? Cili është qëllimi i opozitës me këtë strategji në parlament? Që në plan e parë duken pa më jot përgjithshme. Unë jam krejtë dakord me të gjithë dhe jam shumë dakord me ju që buxheti është një element i rëndësishëm që duhet diskutuar, debatuar, shtur opsione. Por unë duhet një pyetje formë retorike. Kush është më rëndësishëm, buxheti apo kushtetuta e Shqipërisë? Kush më rëndësishëm? Një diskutim i qetë aty apo një parlamentarizm i vërtet. Për mua shumë e rëndësishme është kushtetuta, por a mendoni ju se me këtë zgjedhje po e çoni ullin në atë formë që është, në atë formë që duhet pra për të respektuar kushtetuta? Shiko, nuk gjykoj kështu, gjykoj ndryshe. Unë mendoj në të mënyrë së pari deputetët do të bëjnë detyrën e tyre. Dhe në të momentet detyra kryesore e deputetëve është të ndërzërin të bërtasin po të ulurin sepse është shkelur kushtetuta, shkelur parlamentarizmi. Janë hyrë të drejtat kushtetuese të deputetëve në parlament. Dhe ku shkretin të drejtat të deputetëve në parlament, imagjinosh që ndodhen me qytetarin e thjesht diku larg në Përmet apo në Shkodër. Sepse realisht çfarë kërkuar tu? Kush është thelbi që shka aje? Por janë kërkuar gjërat më elementare të demokracisë parlamentare që ka kushtetuta e Shqipërisë. Komisioni timore, me cilët opozita realizon funksionet edhe parlamentin në tërësi funksionet kontrolluese në qeverinë, janë kërkuar mocionet të bënë me debat që duhet të bënë si që të regulorja, është kërkuar që opozita të ketë përfaqësuesin që zgjedha ajo dhe që vendosin deputet në shumicë, përfaqësues për shkak të reformës zgjedhore dhe mos i tatë një Patricë Ramës. Kjo është çështja dhe ky është thelbi.
Kupto nuk pranohet, si mund të ecë para në parlament? Mund të imagjinoni pak aq më shumë një parlament i mbushur me ushtarë, e pat pamjen? Kush i pamjen më shokuese? Unë kur futa, të them sinqerisht, në hollin e parlamentit, e gjeta të mbushur me gardistë, sikur të ishte grushi i shtetit i Pinochetit. Sala e parlamentit ishte mbushur me gardistë. Çfarë do të nuk ndodhte as në botën. Pra, jo vetëm që nuk respektojnë rregullat kryesore të demokracisë, të parlamentarizmit, ato që i ketë shkuar në kushtetutën, ashtu si thoshte edhe materiali botuar nga Komisioni Evropian, nga ambasada amerikane, nga ambasada gjermane, që e vinin gishtin pikërisht me fundira funksionet më të rëndësishme të parlamentit, kontrollin mbi qeverisjen, i cili as mund bëhet tjetër përveç me komisionet hetimore. A mund të gjeni instrumenta të tjerë, zoti Shehu, për të diskutuar problematikat tuaja edhe me përfaqësinë ndërkombëtare? Shiko, se është kjo sjellje vetmja formë, sepse mund të ketë nga ata qytetar, mund të ketë nga ata qytetar të cilët mendojnë, ju me sjelljen tuaj jeni duke favorizuar Edi Ramën, Edi Rama mund vendos çfarë të dojë në projekt buxhetin e 2024-s, aty nuk merret vesh asgjë. Padyshim çdo njeri ka të drejtën të mendojë si të dëshirojë, kjo është demokracia. Por ama, ju mendoni që mund të ketë një diskutim me një debat normal ku nuk respektohen rregullat e demokracisë, ku nuk ka parlamentarizëm? Pra kur ne atje kthehemi në figura formale në parlamentin shqiptar. Pra kjo duhet, kjo është e parë, pra betejë e parë sot është të kthejmë parlamentarizmin, të kthejmë dhe të bëjmë që të aplikohet kushtetuta, rregullori e parlamentit. Që se aplikohet kushtetuta rregullore e parlamentit, mund të bëjmë sistemin sa të duam pastaj për buxhetin, për politikën e jashtme, për shëndetësinë, për arsimin, për këtë doni. Por ama, po nuk u respektua kushtetuta edhe rregullore e parlamentit, të gjitha ato diskutime kot janë të rashu ujnë avan, nuk kanë asë një sens. Pra njëri dhe të mësohen që asishtë që në fillim dhe respektuar regullet demokracisë, dhe këshu të mësohen dhe fjetarën. Të dhe të këtën që në një vënd ku nuk respektuar regullet demokracisë, nuk të këndrojët pasim. Dhe kjo është, ju thoni që nuk janë njështë, ato pami janë të ashpër në njërë. Ok, po a ka gjë më të ashpër, se sa mos është pëllosë kushtet utërën? Kjo është kulmi ashpërsisë. Kjo është vendosja e një regjimi autokrat në Shqipëri, e një diktaturë në Shqipëri. Kështu lini diktaturë, nuk lini diktaturë, shiko, diktaturë nuk bini nga qielli në një ditë. Diktaturë atë kështu lini. Hap mas hapi, lini diktaturë, edhe vendose regjimet. Duket si fjalim parlamentin në një ditë. Mos bindja civile, qëfar parashikon, zotë Shehu? Shiko, mos bindja civile që metodë... Ju flisni për mos bindja civile, qëfar keni parasysh? Mos bindja civile që metodë demokratike luftës politike. Me përbalët me regjimin. Regjimin dhe përbalët dhe mos bindja civile me metoda demokratike, o nuk thash të marim Kalashnikovit njëri apo bombat, jo, për kundrazi, me metoda demokratike, mos bindja civile është pjesë e luftës politike. Që do shumë, cili është aksioni që do të ketë opozita? Kjo dhe gjëra, do të disë, unë që jo, unë mendoj të gjë, ka argumenti, atë ja u themon, jo, kush mendimi tim, ka argumenti, që me mosbindje civile, si da ka filluar në parlament, se realisht kështë mundohet në parlament është mosbindje civile, të kërkohet të dilet dhe jashtë parlamentit. Pra që ajo mosbindje civile, si da ka filluar në parlament, dhe po vazhdon për javë që parlament, të dilet dhe jashtë parlamentit. Kjo është qëllimi, dhe unë mendoj se këtë të qëllimi, sepse realisht dhe me shumë sinqerë. Beteja që po bëjmë në parlament, në që se nuk do shëqërojt me beteja jashtë parlamentit, pa dushim që nuk do t'japi atë që duhet t'japi. Po, pse nuk e bëni jashtë parlamentit, se zotë Berisha ka nga qëshori që fletë për protesta? Unë mendoj që shdoj gjë ka konë e vetë. Filoj në parlament, sepse e mritën deputetet, dhe unë shpresoj dhe besoj që kjo do sensibilizit e njerëzit, ata që duan të respektojt kushtetut dhe ligjet. Ata tjerët si mendojnë dhe gjykojnë që mund t'jetohet mirë në zjedh, në kokën ullur, është qëtë gjë. Êshtë e drejt atyre, ta përnojnë digjë. Kjo është kjo dhe të diferencionë. A keni i trëmbeni një loj braktisje nga qytetarët nëse do dili në protesta, zotë Shehu? Jo, unë nuk mendoj kështu. Unë mendoj që qytetarët ndërsi po e ndjenjë mos respektimin e të drejtave, mos respektimin e lirive, të pronës, të ligjeve, të shtetit shqiptarë, të mos pasis drejtsis. Dhe pra, mua më duke se në fund fundi ne me sinkron me qytetarët në shumë gjera. A do vinë basnë qytetarët në përpjekje për mosbindjen civile jashtë parlamentit? A, kjo është një pyetje që e bërim me të drejtë. Unë shpresoj që do vinë. Në kjo se nuk do vinë, are qytetarët dhe qytetarët do zgjedhin rrugën tjetër, që ka dy rrugë, ose të praktisin Shqipërinë ata që duan të jetojnë në pushin lirie, ose të jetojnë në zgjedhë dhe gullur kokën në Shqipëri pasaj në zgjedhën e regjimit.
Kjo është, ama, kjo, shumë sinqerisht, kjo është drejtin qytetarëve vendosin, ë. Ne po bëjmë detyrën tonë si deputet për treguar të vërtetën dhe kush ka ndjesur demokracinë shqiptare. Unë shpresoj dhe besoj që qytetarët do na ndjekin. Dakor? Po. Unë do largohem sa shkoj jam në program. Okej, mirë, e falenderojmë. Falenderojmë zgjë nga pa çift. Do falenderojmë, do falenderojmë zoti shehu për këtë lidhje me Skaj. Po. Mirë. Gjo, se do më thënë, kur i gjonë, se sot pak më herët isha me një kolegun e doktorit, dhe a i thoshte që ju bëjmë thirrje bizneseve që të mos paguen taksa. Kjo është mos bindja civile e këtyre. Do më thënë, këta duan të kriminalizojnë biznesin, a thua se do ja paguajnë pastaj këta gjobat atyre bizneseve që nuk do shkojnë të paguajnë. Unë nuk jam nga ata që them që bëjnë gabim Sali Berisha me shokët e tij që bëjnë atë shfaqje që bëjnë aty. Ata bëjnë atë shfaqje sepse mendojnë se ajo shfaqje ju mbush mendjen dhe ju ngroh zemrën shqiptarëve që është perspektiva dhe shpresa për të fituar. Dhe nëse këta mendojnë se ajo është alternativa, që i çon drejt suksesit, kush jemi ne që t'ju themi mos e bëni atë? Ajo nuk është shfaqje agresive. Ajo më së paku ose më së shumti është çisharake. Shet doktorin me Ed Palokën dhe me Flamurin që bëjnë një plan të mirëfillt se si të bëjnë shukca letra dhe t'i vënë flakën karrigeve. Është perlë më, si t'ishte duke ndezur xhakun. Tani këta zotrinjt për të fituar në politik e bën në klasën e parë politike kur shkon te forumet politike, duhet që t'ju marrësh zemrën dhe mendjen qytetarëve apo jo kullur. Pra ti bësh besojnë që ti je përfaqësuesi i identitetit tyre. Dhe zotria që kishim pak më herët për shembull, ka humbur Gjirokastrën, si mos o zot, mirë që s'ka dal 4-0, ka humbur 3-1. Zotria që kishim pak më herët është e zotria që duhet dilte në 2008-ën kur bënte Berisha Rama marrveshjen që jemi këtu ku jemi sot dhe të mbronte kushtetutën kjo zotria. Pse se mbrojti atëherë? Apo do të ishte deputet? Pra, këta që mirë, sot, a i do, tani ne nuk tani, po kemi dot mundësi të ngrem komisione parlamentare. Tani pranvera duhet tani, pasi ka 12 vjet, 11 vjet një qeverin pushtet, duhet tani të shkosh tek njerëzit. Shkosh tek fshati im atje, ku mungon një ur, ku mungon një kanal, ku nuk hapet rruga, dhe t'ju qëndrosh njerëzve afër dhe t'ju thuash, gjoni, mos më besoni mua, thot Sali Berisha, ose dhe Lulzim Basha, besoni këtë djalin tuaj këtu, Flogertin, tjetrin. Dhe politika bëhet tek njerëzit. Politika që përdoren komisionet hetimore, për të mos lejuar dhe për të tentuar paralizimin e jetës institucionale, që mandej të dali doktori dhe të shaj Milo Nain, ti thot dashnori e këtit dhe atit, kjo mban erë. Po mirë, po edhe komisionet parlamentare duhet dhe hetimore, duhet ngrihen se i takojnë dhe ato i kamat kushtetutë. Unë kam zgjedhur deputet zotrin, po të isha në Gjirokastër, që shkoj në institucion më të lartë që është parlament. Dhe unë kam zgjedhur që tjetë institucional, momentin që ai nuk merr diçka që i takon, se këta interpretojnë kushtetutën. Këta thonë na takon komisioni, pala tjetër thotë vendimi gjykatës ha debat, shkon kushtetuesi sërish. Dhe nëse Rama pastaj nuk ta pranon sërish, merr njerëzit, u bindi njerëzit që do të besojnë. Tani këta, e di pse shkojnë tek njerëzit këta? Edhe Zoti Shehi që ishte më herët këtu, nuk shkojnë tek njerëzit sepse nuk kanë njerëz më. Se po të jetë puna për të ikur këta, që t'ikin ata që kanë humbur, këta duhet ikin të gjithë, pra ndër rinë në doktorin këta. Këta nuk i thonë doktorit ik, sepse po edhe është për t'i thonë ik doktor se humbe, duhet ikin vetë, sepse të vetë janë që të gjithë humbës. Vetëm Ervil Saljani ka fituar në Partinë Demokratike, ka fituar Kavajën. Po fjala vjen, po ta marrim kështu. Të gjithë kanë humbur, mo. Këta gjithë janë humbës, gjithë duhet ikin. Tani, nga që nuk duan t'ikin vetë... Tani, nëse është humbja për shkak të këtyre, nëse është për shkak të koalicioneve, nëse ishte për shkak se Berisha nuk ishte logo, ka në qindë analisa. A është e keqja, si pas këtyre, lirin po ju a mohon Edi Ram. Tani, me që ky qenë birqeni po ju mohon lirit juve, ju duhet a mund një këtë. Nuk mund të duke ndes flaka dan dhe duke bërë gjeste me ca. Kjo tregon për ta mbyllur, mos ju marr kohë kolegëve, për ta mbyllur, kjo tregon dëshpërim. Dhe kulmin e dëshpërimit e tregon pastaj 2 dhjetori. E di kush është kulmi i dëshpërimit? Të marrësh fëmijën dhe ta nxjerrësh në kuvend kombëtar
për të bërë dhe ajo push... Ore, në politik, jo nuk është minorene, në politik ajo është në djep, komplet në djep. Pavarësisht se i kishin shkruar një fjalim që ti bëje be që Argita ka qenë ajo që ka arzuar komunizmin. Po të gjitha këto tregojnë dëshpërim, nuk mbillet shpresë duke ndes, siç nuk ndiznin as flakadanët nuk po ndezin më. Në këtë aspekt e kanë këta, po nuk shkuan tek njerëzit, këta lirinë e tyre kanë të humbur dhe e dramën e kanë bërë mbret. Te njerëzit nuk shkojnë dot sepse njerëzit ju kanë vënë ruspën, edhe në rrim këtu diskutojmë për opozitën, për opozitën, për opozitën. Pse s'diskutojmë ne për shembull për problemet që ka qeverisja? Se çfarëdo që të themi ne prapë me këtë opozitë qeveria fiton. Fatkeqësisht. Shikoj, po të kishte bërë protestë, po të kishte bërë protestë opozita në vend të pasaj sillje në kuvend, do dëgjonim atë retorikën tjetër, po Berisha, po D-ja din të bëjnë protesta, po nuk din të fitojnë. Në qoftë se do kishte akte dhune në rrugë nga ana e protestuesve, më pas do filloj flake, dogjën për interesa personale të X-it, Y-it, Z-ës, Berishës, Metës e të tjerë me radhë. Nuk jemi në këto dy aktet e protestës po me njerëzit. Nëse do kishte, Romir, po nëse do kishte këta deputet që bëjnë atë si dhe në parlament, që ngrenë karige dhe kështu, to vendosin do qëndronin në parlament, do ngujoheshin në parlament, deri në momentin që do ngriheshin komisionet parlamentare të gjithë, nga Berisha dhe gjithë ata të cilët e mbështesin. Pa djegur gjë, ne kërkojmë komisione parlamentare, ne do qëndrojmë këtu. Është kjo forma jonë. Më pyet për mendimin tim? Po, si mendon? Mund të ishte një alternativë? Sot duhet ishte në ditën e 15 të grevës së urisë. Për mendimin tim. Sepse, po flisim deri tani që nuk është e mirë sepse shmanget diskutimi i buxhetit. Po, diskutimi i buxhetit është shumë i rëndësishëm, madje i rëndësishëm. Një pjesë e jona këtu mban mend në të shkuarën, dikur për të diskutuar në buxhet duhet kalonin diku te 48 orë seanca maraton pas disa javëve diskutime në komisione me debate polemika tjera. Çfarë ndodh? Të paktën në 5-6 vitet e fundit është standarde që opozita nuk i merret parasysh në buxhet asnjë amendament. Pra, sa i përket rolit të opozitës në diskutimin e këtij buxheti, thjesht mund të bënte atë retorikën e përhershme. Pse e them këtë? Janë denoncuar disa koncensione të cilësuara korruptive jo nga ne, por nga ana e SPAK-ut. Janë inceneratorë, sterilizimi, shëndetësisë, check-up, laboratore të tjera me radhë. Në buxhetet vit pas viti, këto nuk kanë ardhur duke u ulur për të shkruar drejt zeros për shkak të aktit korruptiv. Po përkundrazi, kanë filluar janë shtyrë. Në qoftë se do kishte një reflektim nga ana e qeverisë, qoftë edhe prej opinionit publik, jo më nga opozita, minimalisht do të kishte stopuar, nuk e ka bërë. Pra që është menefergizmin në kul. Pra, cili do të ishte pjesëmarrja e opozitës në buxhet, në mendimin tim, ishte i papërfitshëm dhe nuk do ishte zero. Po, ajo çfarë doon? Opozita, për mendimin tim, opozita duhet të jetë jo kaq agresive, por edhe më agresive. Pse? Ne na mungon prej shumë vitesh një opozitë, qoftë ajo e majta e atërshme opozita e Zotit Rama, qoftë ajo e Zotit Basha, e Berishës, e të tjera me ratë, që të jetë kontrolluse e ekzekutivit. Pra ne kemi kohë ku pushteti i kryeministrit, që nga qeverisja e Zotit Berisha, edhe më pas tek Zotit Rama, jemi në Republikë kryeministrore. Që nga viti 2008, dëmë. Po, që në 2008, në që e qojme edhe më herët, po të duash, nuar, Zotit Rama ka qënë më luajal në të tjera. Dhe qëfar ndodhë? Roli i parlamentit, ne jemi Republikë parlamentare, dhe roli parlamentit është bërë, është inexistent, nuk duhet funksionoj. Për çfarë duhet funksionoj e parlament? Nuk ligjet, deputetët gjithë shkojnë me forcën e kartonit, ngrenë si që asjel qeveria. Nuk ka një propozim një deputeti... Edhe propozimet e Erion Braçës, edhe një deputeti që tjetë ashtu e. Janë propozimet e ndryshime qesharake. Nga ana e opozitës, përveç se pjesë majorancë, nga ana e opozitës, mua më pëlqen më shumë një opozitë e tillë, që në qovë se nuk e di sa seriosisht, sa sincerisht, do të kenë deri në fund, por më pëlqen një opozitë e tillë që kërkon që ti vendosi, që të paktën e shofin që po tenton të vendosi ato çfarë ne kërkojmë. Një kontroll mbi ekzekutivin. Po majoranca e ka shumë kollaj punën kështu. Po nuk e lehtëson. Ja ta them edhe pjesën pse nuk e lehtëson edhe që ta mbyll logjikën. Se do reflektohet në raportet e ndërkombëtare. Jo, fare, zero. Nuk i plas, i ka zgjidhur në mënyra të tjera Zoti Rama marrëdhënien me ndërkombëtarët.
Shëbaja, del në një Megoni Gal, Afrikanët pritë kur na dalin në një gjithë tjetër me zonjë Meloni, me Macronin kanë fillu, dalin gjera e tjera me ratë nuk është problem, nuk është po jo pra, sepse e pranon dhe vetë zoti Rama, që nuk mere me ambasadat, ato në baj lidje direkte me kancelarit, s'po them në një gjithë, shumë mirë bën, po është kosto për qytetarët. Opozita e opozita... Të ketë marrëdhënie personale me presidentin e Francës nga problem? Jo, të më pyesi mua kur nxjelli sa afrikan në Shqipëri. Unë dua që të më pyesi. Kush mendoj unë? Duhet të pyesi. Tjetër hesap ai, po logjika e përfundimit ta përfundoj tek temi të diskutimit të debatit. Ta mbaroj dhe një shumë mirë. Nuk shkon dot në Kosovë. Shumë mirë. Bravo. Mall që kemi këtë kryeministër. Jo, mor jo, na e mban ai ish kryeministri këtë kryeministër. Gabim shumë mirë për të dy që i pas kemi apo shumë keq për të dy që i pas. Shumë keq për të dy. Ta mbaroj këtë logjikën e asaj. Nuk më pëlqente as opozita deri para 2 viteve. Çfarë ndodhte? Kishim kur Fatmir Xhafaj, kur do zgjatheshin afatet e Vettingut, Fatmir Xhafaj thoshte, "Ore, çfarë po bëni? Duhet të analizojmë pak se si ka ecur ky proces Vettingu." Personi që e hartoi, të gjithë reformën e ka hartuar ai bashkë me disa të tjerë. Kërkonte reagim, reflektim për pse nuk ecë ky, pse nuk u përfundoi procesi. Jo, opozita vajti ngriti kartonin të gjithë me radhë. Kur opozita e para ca kohëve e zotit Basha akuzonte për vjedhje, për inceneratorët, për të tjera, zotin Rama shkoi prapë në kuvend dhe miratoi borxhin 500 milionë euro. U futën pastaj më pas me zotin Alibejaj për pjesën e reformës zgjedhore, duke bërë dhe një gafë që tha i dham këtë për të marrë këtë, për reformën zgjedhore, u bën pjesë, u përdorën dhe në fund fare nuk i pyetën. Çfarë ndodhi? Në pastaj ishte pjesa e presidentit të Republikës. Presidenti i Republikës sot është i presidenti një anshëm, mund të jetë burr zotni, mund të jetë në performancën e tij më të mirë në atë, por është një anshëm. Dhe opozita në atë kohë çfarë bëri? Thjesht certifikoi procesin e një anshëm. Majoranca bëri siguri futi i bëri pjesë të procesit, në fund fare, bazuar në ligj dhe në kushtetut, zgjodhi presidentin e njëanshëm. Pra një opozit që fasad thjesht për të certifikuar dhe rregulluar proceset e njëanshme të kësaj majorance, unë mendoj se nuk na duhet. Dhe këta zotrinj që janë sot në parlament, nëse këto akte i kanë seriozisht, ti shkojnë deri në fund. Më pas do vlerësohet sepse janë zgjedhjet e tjera përpara. Nëse këta nuk arrin, ti shkojnë deri në fund, bashkësi ata të shkuarit edhe këta me të shumtët. Okay. Taulant, duke i parë gjërat mbi palët, dhe si epidemiolog, ku shëndron infeksioni kësaj politikës në Shqipëri që nuk po funksionon? Pra, unë kujtoj në vitet 2009-2012 isha student dhe më kthej një deja vu me gjithë që po ndodh kur opozita e asaj kohe me bilbila, me ku dëgjon shkonte të bënte, si thua, të ngujohej para parlamentit dhe gjithë qëllimi ishte që si ti biem në sy atyre të huajve. Ndërkohë që fundi e fundit problemi është jemi ne shqiptarët. S'mund bëhemi ne si politik një herë, të bëhemi pak kombëtar dhe ja të vëmë sa gjëra në vijë me qëllim që t'i japim atyre shqiptarëve, ne shqiptarëve një mundësi më të mirë, me qëllim që ne mos ndihemi inferior ndaj atyre tuajve, pse çka kanë më shumë se ne ata tuaj. Thjesht kanë ndërtuar një shtet që funksionon mbi ligjet. Në momentet e caktuara të historisë janë ndërtuar, pra kanë hequr egot atyre personale dhe janë përkushtuar shtetit. Ka momenti që ne ta bëjmë. Unë nuk shoh nga ana e opozitës një reflektim dhe një rithemelim në sensin e kuadrove intelektuale që atë përfaqësojnë. Është një njëjta politikë që ka 30 vite që akuzon njëri tjetrin, po ndërkohë për shqiptarët po largohen. Mbi 500.000 veta janë larguar në 10 vitet e fundit. Po shikosh popullatën shqiptare në nivele të frikshme po plaket, sepse ajo popullatë që po largohet nga Shqipëria janë jo vetëm që janë më të rinj, po janë edhe më të edukuar tek kësaj shoqërie. Pra në qofse ne sot bëjmë një nivel debati shumë të ullët në opinionin publik, pas 10 vitesh dhe duket me e frikshme. Dhe është edhe fatkesi të shikosh që nërkoj që ankohemi për ato nënat që bëjmë meren me lafe, ne pas kemi shumë meshkuj ne që meremi me lafe në 30 vite, sepse po të shikosh panelit politike, bizotron kërësish nga figura dhe personalitet e meshkuj. Dhe ka arkoj që ne si shoqërit të ulemi në tavolin, vendosim një pak kombëtar që shkon për te Edi Ramës, për te Sali Berishës, për te Ilir Medës, për te Lulzim Bashës, dhe të vendosen, si thuash, shtyllat e para dhe një shteti që shikon drejt të ardhmes. Dhe vendosen nga kjo klasë politike? Duket se do pas kemi parti tjetër. Jo, unë ndryshe nga tjerët, unë nuk merrem me parti, kam shumë për të dhënë akademisë, aty jam i fokusuar, sot bëra indiferencë, sepse jam i shqetësuar edhe si studiues, edhe si qytetar, edhe si akademik. Është e dhimbshme të shikosh. Nuk ishte për të demoralizuar. Falenderoj, po e shoh dhe këtë sepse unë kam 2-3 muaj që si thua jam kthyer më prezent në Shqipëri, ndajkohin shumë njerëz dhe më thon pse nuk futesh politik. Nuk është politika e vetmja mundësi për të ndryshuar një shoqëri.
gjithë kjo problemi i Shqipërisë është që kemi bërë. Është mundësia më e mirë për ta bërë atë. Nuk është vetëm apo mundësia më e mirë është ndërtohet shtet, ku politika është pjesa për mënyra se si arrihet ndërtohet shteti. Ne sot kemi një shoqëri civile që është e rënuar. Një shoqëri civile e kapur jo vetëm nga pritjet politike, por nga organizatat huaja ndërkombëtare. Ne kemi universitete të cilat sot nuk prodhojnë as pak dije. Dhe niveli i debateve në universiteteve është më i rëndë sesa niveli i debateve që bën kafenet. Duhet të kesh fuqi ekzekutive që të bësh të ndihmosh për arsimin ju për shembull, që patjetër, dera e ministrisë, por u largova pikërisht për këtë arsye që ne flasim sot, se është tmerr të rish në ato institucione ku nuk ka një protokoll. Është tmerr të rish në ato institucione ku vendimet merren me telefon. Apo është merë qikosh se në institucionet shtetërore dhe në pozicionet drejtuese, vendosë njërës për shkak të lidhjeve për të mos i fituar të farë. Dhe shumbullin tënë duke u dërzuar. Jo, nuk jam dërzuar. Të dërzoesh, do thot të futesh dhe të hash në atë sistem. Unë nuk këmbre në atë sistem. Të futesh dhe të regulor sistemin në brënda. Dhe për të mos u këthyrë, se nuk jam unë sot situash. Jo, të sot është parimin, ti e shëmbulli. Sot po flasim për një vëmëndje publike, që është pikërisht rithemelimi apo një kuvend që është ndërmarë situash këtë të shtunë. Fajtikisht në atë kuvend, personalisht, nuk pash figurat e reja që u përmëvuan, nuk pash përgjegjësi për gabimet që kanë marrë këta personazhe në qeverisë, dhe unë ja përshëndetëm kasë në disa statistika që lidhen dhe kryesisht me fushën që unë punoj. Po të shikosh për shembull investimin që si kjo opozitë, si kjo qeveri ka bërë për universitet ose për arsimin përgjegjësi, nuk e ka kaluar 3.8%. Si në atë kohë, si edhe sot, që sot opozita ngrihet me drejtë, akuzon qeverinë dhe thënë rritë GDP-n për arsim, investimin për arsimin, e njëjtë gjë bën edhe akuza opozita në qeveria e saj e kësaj. Është një retorik. Po shikosh numrin e personave që lënë Shqipërinë para 2013-s ishte në nivele mbi 50.000 veta. Sot ka shkuar në nivele 45.000 veta, pra jemi në të njëjtin fazë. Pra kjo retorik boshe që ne shikojmë sot në opinionin publik. Se është njësoj para 2013-s me tani niveli që në vitin 2000, në vitin 2011 ke 55.000 që janë larguar nga Shqipëria. Të paktën kaq që 2011. Në 2012 ke 52.307 sipas Instatit. Në vitin 2013 ke 49.425 dhe nëse shikojmë në vitin 2022 ishin viza dhe ishin të shumë, ishin 99% ishin të deklaruara. Kurse sot ikin me 3 mujore dhe nuk kthehen më. E kupton, prandaj dhe një gjë frikshme që unë shikoj për shkak të shikoja statistikat është që ndërkohë që Shqipëria boshatiset, numri i punësuarve në administratën publike është dyfishuar. Po shikosh në vitin 2014 ka pas 163.000 punësuar në administratën publike, sot ke gati 185.000. Pra një fryrje administratës publike sepse shikohet si një potencial për vota. Kështu është parë historikisht nga të gjitha partitë politike. Jo, ne kemi shkurtuar administratën. Po sot kjo është realiteti. Pra Shqipëria boshatiset. Pra 500.000 veta sipas Instatit kaq. Sipas Instatit, pra 500.000 veta. Unë se kam qenë vetë zyrtar. Realisht ka pasur të paktën dy valë shkurtime shumë të drejta administrative gjatë qeverisë së Zotit Berisha. Edhe ishte shumë e drejtë. Edhe prap duhet shkurtuar administrata sepse shumë njerëz paguheshin kot. Patjetër. Po sot paguajnë edhe më shumë kot. Jo sot, sot tash po themi gjë ta dini, nuk ka kazan plerash në Tiranë që nuk ka një fotograf të Bashkisë Tiranës. Po shumë mos qesh. Është vërtet më. Sot paguhet një ushtri me fotograf nga Bashkia e Tiranës, nga Erjon Velie, për të fotografuar makinat e plerave se si pasojnë kazanat. Domethënë këto turpe nuk kanë ndodhur janë të vënë. Ja, kjo është vërtetë. Po këto gjëra për shkak të botës digjitale, ja. Për shkak këto gjëra, këto gjëra për shkak opozita duhet t'i çojë në spak, sepse është keq përdorimi i fundeve publike, sepse ndërkohë që investojnë digitalizim, do thotë që na duhet më pak njerëz. Po nuk në spakun më miku im. Po jo, si t'ja bëjmë tani thot skat spakut, si t'ja bëjmë? E mirë vetëm kur godit PS, kur godia vet nuk e njohën. Se ky është problemi, un jam ndër ata që kanë marrë opozitën, dhe kur them opozitën, kanë marrë panelet mediatike, kamerat, çdo gjë, vëmendjen publike, agjendën publike që ne e themi gjithë mediatike. E ka marrë një zotëri atje, i cili për hallin e vet nuk nje as institucione drejtësie as gjë fare. Dhe kur ne themi këto, që po më po duhet ketë hetime nga i pari te i fundit e kështu me radhë. Dhe duhet dhe alternativa ndihmë atanë, se të thuash sa keq është, është një gjë. Ajde e bëjmë ne gjithë ditën. Po pa tjetër. Por, nga ana tjetër, aji fshatari ima tjetër du thot prit se kjo e ka i zgjidhi. është kulluri, është flogerti, është taulanti, është tjetëri. Flogerti. Tu të del flamuri, tritani, humsa, kronik. Flogerti ke shumë të drejtë.
dhe fati një vend dhe tu për fatin tonë të keq, problemi më i madh dhe fati më i madh i qeverisë është që ka një opozitë tillë dhe thonë pastaj pse na godisni neve, nuk po ju godasim, po ju jeni arsyeja pse ai është në pushtet. Jam shumë të qeverisë është kështu, për ta vënë në pushtet. Sa më shumë presion, aq më e përgjegjshme do detyrohet të jetë qeveria sepse shkojmë edhe në një lidhje tjetër direkte, jemi me Haris Vogël në studio ose ish pjesë marrëse në kuvendin e Partisë Demokratike, më korrigjon nëse nuk jam sakt. Haris, përshëndetje, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Do doja shumë të isha aty, por prap në Londër virtualisht. Mirë, ti shikon edhe pak më larg se sa Taulanti. Çfarë nuk po shkon mirë me skenën politike në Shqipëri, duke parë nga larg, edhe si mund të rregullohet gjithë kjo politika në Shqipëri me këta aktorë që ka? Nëse mund të rregullohet me këta aktorë? Për shkak se ne jemi të burgosur të fjalëve që themi, atëherë edhe unë duhet të jem e kujdesshme në fjalët që zgjedh dhe duhet të dim të gjithë që në radhë të parë jemi të përgjegjës për ato që themi, sepse njerëzit na dëgjojnë dhe është shumë e drejtë nëse do të ishim të paktën transparentë të flisnim të vërtetën. Një gjë që thot Giovanni Sartori tjetër përveç se kësaj është ne jemi ajo çka shohim. Pra we are what we watch. Edhe këtë e ka thënë që në vitet 70, duke qenë se unë temën e doktoraturës po e bëj pikërisht për bashkëpunimin politik media dhe se si politika e keq përdor median për të shplar trurin e njerëzve që në fakt janë votuesit dhe votuesit janë duke u monoorientuar në një kanal që politikanët arrin atë që duan të arrin. Kjo thonë për t'ju thonë juve dhe të gjithë dëgjuesve që sigurisht skena politike është shumë e vështirë në Shqipëri, siç është edhe në vende të tjera në zhvillim. Dhe një gjë që unë dua të theksoj është fakti se më duket e pa drejtë sulmi ndaj opozitës. Këtë gjë e bëjnë vende autoritare, këtë gjë e bëjnë vende si Serbia, si Turqia, si Kina. Pra her pas here sulmojnë opozitën, opozita nuk bën, opozita e dobët. Në Serbi gjithë media është orientuar ndaj kësaj retorike. Në Shqipëri gjithë media është drejtuar ndaj kësaj retorike, sepse në fakt media, pra gjitha mediumet mediatike janë për momentin duke lozur një rol kryesor, duke keq orientuar publikun. Pra, pse, politika... në kundërshtrimin tuaj, opozita është shumë e mirë dhe media thotë që ajo nuk po e bën punën mirë? Unë mendoj që problemi më i madh në momentin që flasim është qeverisja. Keq qeverisja, janë skandalet, janë të her pasershme skandale dhe për të mbëluar këto skandale shpërndahet propaganda dhe retorika se fajn e ka opozita. Kjo gjë bëhet për ditë në Turqi, Erdogan u fut për erë të dytë në zgjedhje sepse kundështari ti fitoj shumë afer. Në Kinë është bërë, do më thënë, vritën për ditë zërat opozitarë, në Rusi e dim që fa ndodhi. Mua më vjen shumë keqë që jam duke e paralelizuar Shqipërinë me vendet të tila, po në fakt Shqipëria ka njohur për mua politikisht, ekonomikisht, nga ana sociale, një regres dhe jo një progres. Të qëndrosh 10 vjet në pushtet dhe ende të pretendosh për më shumë se kaq, për mua është absurde. Dhe unë do doja shumë që të gjithë zërat mediatike, do doja shumë kjo zonja në Kin keni parë politikan që tuku jam, jo, duan të ikin në pushtetin ku ka politikan. Ne të dy kemi bërë edhe debate të tjera televizive, do doja shumë që ti të kishe ndryshuar mendim, më vjen shumë keq që s'ke ndryshuar se unë i kam shumë për zemër njerëz me shtuk kurizore që mbajnë të njëjtën filozofi, do ta mbajnë të filozofi që nga fillimi. Në qoftë se do të flasim për një opozit, për një opozit problematike, ka problematika sa të duash. E di cila është problematika me madhe opozitës, që në parlament digjet dhe nga ana tjetër Basha bën takime me të rinë si kur s'ka ndodhur asnjë gjë. Ky është problemi i madh i opozitës, mikja ime, është që ju jeni në Londër dhe nuk jeni në Tiranë. Problemi më i madh që nuk jeni ju, po zoti Sheli për shembull. E kupton? Ky është problemi i madh. Nëse nuk jam. Nëse duan ta themi. Nuk është Taulanti, po jeni ju. Ja dëgjoj.
Ja të dëgjoj mendimin. Haris, ti nuk je më pjesë aktive, je më pjesë aktive politikës apo jo? Un jam nuk jam aq pjesë aktive, por studimet e mia këtu janë të orientuara në atë mënyrë që ti shërbejnë direkt apo indirekt politikës. Ka qenë zgjedhja juaj për të shkëputur apo nuk e gjetur hapësirë brenda partisë propagande? Shumë aty më njohin. Si që një dhe unë dhe i përshëndes si gjithë, sepse kam kopa i parë respekt për gjithë se cili nga ju, sidomos për zërat opozitar, nga në këto 12 vite që unë jam larguar, dhe kjo është era 3 që largohem nga Shqipëria, kam jetuar dhe në Kinë, kam jetuar dhe në Anglin, për para jetoj prap në Angli, kam pas dhe eksperiencë në Amerikë dhe në vëndet të ndryshmet e Europës. Unë kam parë një regres të theksuar, dhe unë nga kushtet që ndodhe Shqipëria, si nga ana politike, ashtu dhe sociale, mua më kanë detyruar që të largohem, dhe si unë janë dhe shumë njerëz, mendoj që kulluri dhe taulanti e din shumë mirë se çfarë vale brain gaini i kthimi trurit ka pasur 2011-ta. Dhe 12 vite më vonë, neve kemi një regres të theksuar të largimit të trurit në masë. Nuk po e kategorizoj vetën si tru, po them që ju tek ajo kategori e njerëzve, të cilët janë kthyer dikur, kam parë që gjërat nuk shkojnë siç duhet dhe janë detyruar të ikin. Edhe kanë zgjedhur të ikin, po janë detyruar të ikin. Unë shoh të paktën në brezin tim dhe është një gjë që më vret dhe jam shumë e bindur që të katër ato individ që janë aty që janë minimumi janë intelektual dhe shohin realitetin me sy. Minimumi pavarësisht ndasive të tyre politike, të paktën ata janë me bindur, të lutem më lëta mbaroj. Ja ta përfundoj, ta përfundoj fjalën. Un kam par në mënyrë të theksuar një vdekje të opozitarizmit, një vdekje të mendimit kritik, një vdekje të mendimit analitik. Pra, i gjithë ato 180.000 administratës publike, i gjithë misioni tyre është nga mëngjesi deri në darkë bëjnë share edhe like statuset e shefave. Nuk e shoh të gjën perëndim, nuk e shoh të gjën në vendet e zhvilluara. Kur një polic i bashkisë del të bëjë detyrën e sa kullurit, tjetri qëndron për të bërë fotografi, propaganda mediatike në Shqipëri ka arritur në kulmet në majat e saj. Sa liberisha këtë propagandë qeveritare, zonja Vogli, kjo është një moment që jemi mbjetur të diskutojmë këtu, se që të konstatojmë probleme këtë e dinë. Në fakt, unë nuk e dija pyetjet që do bëheshin, të tjera kam diskutuar me pranverën, jam e hapur t'jap çdo përgjigje, por unë do t'i përgjigjem si rritur pranverës këtu. Si rritur diskutimi, çështja arsye. Çështja arsye, të rinë dikur. Unë di këtë të keqen e madhe Edi Ramën tani, kjo është pyetja. Unë dua të them një gjë. Për shembull, unë kam qenë pjesëtare e programit Lead Albania në ADF, që kanë nxjerr një grup të madh individësh të angazhuar në ministri, në kryeministri, në presidencë. Fakti që unë kam qënë, për e them këtë për analogji, fakti që unë kam qënë pjesa ADF-s, kjo nuk do të thotë që unë duhet jem dakord se çfarë po bëhet me Butrintin. Pra fakti se ti je pjesë e qeverisë, fakti se ti je pjesë agjensive në varësi, fakti se ti je e pushtetit lokal dhe pushtetit qendror, kjo nuk do të bën ty një ushtar të bindur. E them këtë për të treguar se nuk kam zëra kritik. Dhe nëse nuk kam zëra kritik, për mua ka mbar fund gjithçka. Por ne që kemi ngelur këtu në Shqipëri e nderuar, si ta mundim të Edi Ramën? E mundim dot me doktorin? Ja mund kritike. Ja mund kritike. Ktu jam. Ti flet me opozitën siç flet për opozitën siç flet gjithë ditën Vučić për opozitën dhe nuk merresh me problemet që ka qeveria zoti. Mirë. Ke shkuar në Londër, po kjo nuk do të thotë që je londineze. Kjo është fakti. Jo, absolutisht. Ti je si komuniste, nuk lejon mua të mendoj ndryshe. Si indoktrinuar nga Kina i bie, po ç'është kjo histori? Flet ti si Vučić. Unë dua një opozitë mikja ime që të mundi Edi Ramën. Dhe kjo opozitë, të gjitha shifrat ku tregojnë që nuk e mund dot Edi Ramën. Shkojmë pak reklama deri këtu. Unë dua si Vučić. Unë dua qytetar shqiptar që të ngrenë zërin, të jenë kritik dhe se cili të mbaj përgjithësi për gjendin për Shqipëria. Duke mbjellur shpresë një opozitë me një skuadër të re. A ka në alternativë në ratë? Ti ke në Londër, tani qatë themun, në si ta mundim ne? Po, ka alternativë, ka plot partitë reja, ka plot partitë reja, ka plot partitë vogla, e cila e të para, që nga partia e Arlin Qorit, që nga partia e Endri Shabanit, që nga partitë e tjera të cilat kam plot të rinë dhe politika e vjetër, klasa e vjetër nuk i lë hapësirë dhe ana legislative dhe unë përshon, nuk i lë hapësirë partive të vogla, sepse janë partive vogla janë mbytur nga politikanët e vjetër. Kjo është fakt.
Mirë, shkojmë pak reklama dhe rikthemi sërish në studio. Jemi rikthyer sërish në Quo Vadis në pjesën e dytë të emisionit. Tani Kulluri pati një moment ku tha vogli që problemi është ta kur ndërkohë opozita ka këtë lloj reagimi në parlament. Lulzim Basha bën takime me të rinë sikur nuk ndodh as edhe një gjë. Duhet të ishte opozita e bashkuar e unifikuar në respektimin e kushtetutës për ngritjen e komisioneve për shembull. Tani, spari do të themi një që nuk është vërtet se zbën asgjë. Pa tjetër që takon të rinë, mund të takoj edhe pleq. Jo, nuk reagon për këtë çështje. Një sekund, për këtë çështje, ja ta them unë se reagon. Spari, agenda e Partisë Demokratike nuk varet nga rithemelimi. Nuk kemi asnjë detyrim që të ndjekim, s'po them aventure, se fjalë e madhe, vendimet që merr rithemelimi. Ata kanë marrë këto vendime, ne kemi marrë vendime të tjera. Për shembull, unë po them tre çështje të cilat ne kemi ngritur me drejt, besoj. Çështja e listave të hapura, çështja e ndryshimit kushtetues të lidhur me presidentin, edhe me rishikimin e gjithë skemës kushtetuese që të mos të vim më në këtë parlament që është zgjatim i qeverisë, se ky është thelbi i problemit. Kemi ngritur çështjen e presidentit të zgjidhur ditë për ditë nga populli. Unë do isha për senat për vete. Po të më pyesin, në kuptimin, kur ta bëjmë të debat, s'do hapë të debat realisht edhe në parti. Së thash mos nuk ju pyesin prapë. Jo, pa tjetër që jemi pyetur, kemi diskutuar për të punë. Edhe vetingun politik. Vetingun politik, i cili ka disa aspekte të bëshme, ka disa tjera që janë pothuajse të pabëshme. Nuk shoh që do ketë ndonjë vullnet. Për shembull, nxjerrja e ILDKP-s. Nga kjo situatë e vdekur ku është, që nuk bën as i kokër punë, inspektorati i lartë i deklarimit pasurive, dhe çuara tek parlamenti me një bord për 5 anëtarësh, me një shumicë të cilësuar, të formuar nga dy palët, besoj që është propozim që duhet mbështetur. Listat e hapura duhen mbështetur. Patjetër. Ndryshime kushtetuese që të zhbëjnë këtë kryeminist kaq të fortë jo Tiranë, që si ka Sali Berishën e Tiranën, këndon. Institucion, do të moçë, duhet zhbër. Unë mendoj që këto janë thelbi të çështjes. Patjetër, pra, po. Pra, një sekond pra. Pra, agjendën tonë nuk e detyron Sali Berisha as Floktoria. Mfal Floktoria, si e ka. Pra, kjo është thelbi çështjes për ne. Nuk është thelbi pasoja, është themeli i problemit. Ku ka lindur problemi? Harris i ka drejtë për gjitha. Mfal, çfarë nuk kam thënë unë nga këto? I ka thënë Lulzim Basha të gjitha. Ky është bërë kryeminist arrogant, ka korrupsion, ka i kemi thënë. Ja, një sekond, ta marrë. Pra, këto i kemi thënë të gjitha. Që kjo qeveri e ka tepruar me korrupsionin, nuk është sot kjo punë. Ka të paktën 6 vite. Që në fund mandatit parë u kthye një problem shumë shqetësues kanabizimi dhe nuk mbajti një përgjegjësi. Dhe në fakt vetëm një që ka mbajtur përgjegjësi është ish-ministri i Brendshëm. Që nuk ka mbajtur përgjegjësi nga një komision hetimor, ka mbajtur përgjegjësi nga gjykatat dhe nga SPAKU që ka hapur hetim pasuror. Dhe pas denoncimeve të opozitës. Patjetër, patjetër. Patjetër, patjetër, nuk po thotë një që opozita mos të denoncojë. E ke dëgjuar nga unë këtë? Jo. Problemi është në thelbi i krizës opozitës çfarë ofron. Pra, në vitin 2005 dhe në vitin 92 janë dy herët që PD-ja ka ardhur në pushtet. Dhe pastaj ka marrë dy herë tjera, ka zgjatur mandatet, një herë 4 vjet, një herë 1 vit. Në të dyja herët, unë kam qenë në të dyja herët aty. Edhe në 92-shën kam qenë nga themelues e Forumit Lirënor dhe në 2005-shën kam qenë koordinator i marrëdhënies publikut të zotit Berisha dhe të PD-s dhe zotën Sikopit. Të dy herët ne kemi treguar superioritet politik ndaj PS-s. Dhe tu ka drejt Flogerti. Ai mund të votojë PS, apo të nuk ka rëndësi, ku ka drejt, do t'i japim drejt. Krijuam superioritet në njerëz, në teza, në ide dhe mbi të gjitha kishim integritet. Pra, personat, po të shikoni, gjitha i brez, plejat politikanë, Shëldashi, Patozi, Topalli, Topi, ishte i brez që ishte rritur në opozitë. Dhe kishte ardhur në rritje dhe nga pipamja rezultateve zgjedhore. Këtë duhet të them. Këtu është bërë një dëm shumë i madh në vitin 2017 që unë kam insistuar gjithmonë. Dhe u përsërit prapë 2021 dhe janë dëme të parekuperueshme pranvera. Duhet të kuptojmë një gjë. Kjo lloj opozitarizmi nuk ka asnjë shans të jetë suksesshëm. Bashkë me ne brenda më. Si do ta detyroni Ramën që të u pranoj sepse nuk është zili, se si listat e hapura, si të mbyllur nuk është problemi, nuk është problemi i listës. Do marrim kallashin se ta tjerë do vrasim një deputet. Po nuk është problemi, po çfarë do të çapi? Po çfarë po do një zgjidhje sepse kjo është po pra ne kemi në dorë problema se kam me ty e kupton se kuptojmë e kuptoj, po prandaj unë ta kemi në dorë me ato 11 vota që kemi në parlament dhe përfaqësimin që kemi në kodin zgjedhor të kërkojmë dhe të insistojmë për këtë çështje. Ne nuk japim vot
për një kohë zgjedhor me listat mbyllura. Okay. Sepse e kërkon dhe gjykata kushtetuese, dhe e kërkon vetë kushtetuta. Në qoftë se ky është gabimi më i madh që mund të bëjë opozita, qoftë njëra pal, qoftë pala tjetër, që ti me 11 vota, ti të ndryshosh fatet e vendit për llogari. Sepse kur ai ka arritur, zoti Rama ka arritur. Jo, nuk ta ndryshojmë. Keni 11 qendrimi vota dhe bëhet reforma. Dy qendrime ka këtu tani. Ose ne do mbajmë të qëndrim dhe do insistojmë dhe nuk japim vot për asnjë reformë që nuk bën listat e hapura. Ose do marrim listat e hapura është detyrim kushtetuesmë se kjo nuk është se vetëm shpik rrota nga qofnanisma thurje, qofnanisma thurje, qofna kushtetuese nuk është se janë të gjithë partitë tjera që thonë listat e hapura. Një sekond, një sekond. Nga partitë parlamentare sot e vetmja që kërkon listat e hapura jemi ne, Partia Demokratike. Si zoti Rama, si zoti Berisha nuk shprehen për këtë çështje. Akoma. Po sepse nuk është nisur puna sepse te zoti Rama është i detyruar ta bëjë. Nuk e dim të. Ka treguar se detyruar se ke vendim gjykatës kushtetuese. Po nuk ka vendim. Si aktor politik, mbase nisma thurje, mbase ky nuk kanë as i votë në komision. Si ka emrin kjo Shqipëria bë. Po çfarë ndot tani? Po Arlin Çori. Jo Arlin Çori tjetër. Çfarë ndot? Rrova dhe emrin. Ne themi listat hapura. Lapa, Adriati Lapa, dhe ai ka dal, po ai ska, ai nuk ka mandat. Po kjo duhet jetë, po kjo duhet jetë, jo mëse për ta bërë pak më praktike. Marr vesh, po ta marr. Po mbaroheni që të. Marr vesh çam. Tani ka rrug. Ose ne do insistojmë për këtë, ne do mbajmë qendrimet tona, 11 deputet, 5, 15, mund të jenë 20 nesër, se ka ca që nuk shkojnë drejt themelit, mund të jenë 18 deputet. Mund të bashkohet zoti Berisha të kërkojë listat hapura. Unë uroj që të na bashkohet, por ti nuk bashkëpunon dot për listat e hapura, për ndryshime kushtetuese, kur ai gjithë ditën fillon Ali Basha, ka marrë Pengu Basha, Pengu ai. Qëse këta duan, ti shpallin duk gjithë botës, Shtetet Bashkuara, Lulzim Bashës, Edi Ramës, tjetrit. Kjo quhet aventurë, nuk është racionalitet politik. Ajo që u kërkoj sot, dhe them, është kjo. Do ulemi të bisedojmë për çështje të rëndësishme politike? Ta dalin bën avokatinë e pallateve tek Kluj Parizani. Dakord. Po është turpo po që dalin 14 deputetë i themelimit, oj dashur, se i kam parë vet, më dëgjoj mua. Një sekond. Më s'do të merrem as me pjesën e Partizanit, as me pjesën e kullave tek liçeni. Por po them, dalin, sa i beson dhe ti si Edvin, si kullur, sa i beson dhe ti që këta deputetët, këta 11 deputetët, siç dije, u përdorën për vota dhe në fund nuk u çullos asnjë gjë, sepse mos harrojmë, mos harrojmë lista dhe me rutinën e dalin e qershorit të para 2021-2022. 2020, dhe në 5 korrik, në 5 korrik, këta ishin në 6 deputet që votuan. Sa? Kush e votoi? 600 qofshin. Pra, pala tjetër, majoranca, në këto kushte, ka të reguar që nuk e gjonë opozitë, nuk e pyët fare. Oj dashur. Pra ndaj duhet vendosur sa regula lojen para prakisht, pastaj duhet futur në atë. Regulat e lojen, si vendosen, si vendosen, duhet vendosur regula. Duke reguluar sistemi, apo duke djegur karrige, kjo është pyetja. Themi që po të bëj një paralelizëm. E zëm se ndodh një tradhti në dy familje. Një bashorte e fal tradhtin, një tjetër nuk e fal tradhtin. Po më rezulton që tradhtitë e Sali Berishës me 2008-ën, listat e hapura dhe shumë gabime të tjera nuk po ja falin shumë votues të djathtë. Shumë që bëjmë kjo është një çështje. Kur shkojnë zgjedhjet tani, nëse është problemi i brendshëm, në reforma zgjedhore është problemi i brendshëm i Partisë Demokratike, atëherë kjo kot që flasim sepse kredibiliteti ishte se kuptova krahasimin. Kred nuk e kupton pse ja këtë po them. Zoti Berisha, për çdo gabim që ka bërë, thotë më fal. Tani, në qoftë se elektoratin e djathtë, zoti Berisha e di dhom rrëfimi në kish, e ka gabim. Pra, prandaj them unë që kur ti thua një tezë, duhet të kesh dhe kredibilitetin për ta përfaqësuar të tezë. Në moment që ti ke prishur me 2008 me duart e tua, kontrollin parlamentar mbi qeverinë, nuk u dash po ti u burri dhe dhe tu është tani ndrova mendjen unë. Po pse më çfarë? Ne që jam në opozitë. Sekond, çfarë Shqipëria laboratori Sali Berisha me Edi Ramën? E lëm Sali Berishën. E lëm Sali Berishën. E lëm nga 2008 në 2023 sistemi dhe mund të bëjë shumë. Mos merrni me Sali Berishën. Jo, po e ka bërë vetëm. Po vendet e tij. Po mirë, ai dhe mund të reflektojë dhe mund ta ndryshojë asë të njëjtë. Jam shumë dakord që do të thënë prapë pushtet për çfarë prapë s'kam dyer asnjë. Jam shumë dakord, po. Tani, se sa flasun. Bash bisedim po. Gjallë polemik, gjallë polemik, prandaj. Po e di. Merë se kërsi më. Po ju, ta marroj një, pas e mbleso. Pra, në qo se këta i di shqiptarët, mi laboratori, që njëherë e edhe në djathë, njëherë fara, i helmojmë, pas e i shërojmë, kjo për mua është talje. Këtë po, kjo është pipame ime, personale. Pra, nuk mund e ti, që ke prishur këtë regjim kushtetues të 98, që ishe shumë i mirë se kërsot, të darës tani të thua që unë që e kam prishur, unë të reguloj prapë. Sepse nuk përshqoni makinë të mekaniku. Bides mekaniku, kur të aprish makinën, të paguj dëmin.
Ai thotë, unë s'paguaj si dëm, se unë jam Sali Berisha, jam legend. Po nuk funksionon kështu pra. Nuk ka iku ka legendave. Nuk ka më legenda. Legenda ekziston vetëm prallla. Në jetën reale politike ka cikle politike. Këtë po dua të them. Pra ti duhet të kesh kredibilitet për ta bërë të lutem. Po kur ta bërtasim për votën e lirë. Po, dai thotë. Një sekond, një sekond. Ku bërtet për votën e lirë Gazmend Bardhi, që mua ka përshtatur nga partia në 2021, më dije që s'kisha ajë mendesa po. Edim. Kjo është të vdesh gazet apo tani, po kjo ta që shara. Do diskutojmë, në një ditë, ju do më kthej mua. Po tani se po besimi. Po, pra, po se folët për legjenda, po legjenda të ka sjell pushtet ty si demokrat, të paktën dy apo tre herë. Mos ka sjell mua. Po jam ai ty edhe demokratët e tjerë. Kurse ky legjenda që sot ka këtë siglën, ne vunën, nuk më njemi. Po keni, po jam keni qenë pjesë, keni qenë pjesë e qeverisjes, po un kam qenë koordinator marrëdhënie publike, jo ushtar. Ushtar. Jo, s'ka lidhje, jo, nuk pa dashur ushtar, jo. Jo, ka sjell kratë mia mua. Se kam po jo ju më demokratë, a pretendon sot të jetë në pushtet? Këtë po se reagoj në atë kohë. Këtë po çfarë reagoj? Pra mund të thoshte ti ishte një gata zëra brenda Partisë Demokratike dhe thoshte ky sistem zgjedhor është shumë i kapur për Shqipërinë. Po kjo është pra po tani. Po si të besojemi këtë tani me 10 deputetë, të besojemi të gjithë grupi parlamentar të Partisë Demokratike. Po patjetër mos i besojmë asnjë çështje të tillë. Po nuk mund të besojnë që dhe Lulzim Basha në 10 vite e mbajti 3 mandate në opozitë Partinë Demokratike dhe sot ta besojemi me rikthim pasi largohet grupi parlamentar se jo Sali Berisha. Nisë kota ka mbajtur Lulzim Basha i vetëm. Në rregull, të gjithë bash, secili përgjegjësi, pa ma lideri me përgjegjësinë e vet dhe akram. Po jo, po jo, ka problem. Ktu ka një problem. Si ka një problem? Ja po ta them. Ç'është problemi? Ky debat që bën ti ka vlerë deri në 8 shtator, është shumë i drejtë. Bile se debatet kanë bërë se keni bëju tjetër, po ne. Jo në 8 shtator. Do në mars, po jo nuk duroj, në mars. Nuk e kanë larguar Sali Berisha me Zim Basha. E kanë larguar, deputetët. Edhe një, edhe një. Në rregull, vazhdo. Ti do durosh apo? Po, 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 patjetër se kemi kohë gjithë debatet. Mirë, më këndojnë në kastonat çast mund të zdurojë këtë debat. Se çka ke? Nga këta të mitër, jo nga pësë. Po, pra, po. Nga ashtu. Tani, dhej në 8 shtatorë këtë diskutim që thua ti, dhe natyrisht që vlenë. Pra, dhe unë i pare kam kërkuar largimin e bashkës se s'ka majtë përgjësi për humbjet. Dakord, që ndodhë në 8 shtatorë? Në 8 shtatorë fillon një dinamik krejt jetën në datë natë. Ndodhë për jashtimin sa Sali Berisha. Harrove një detaj, më fal. Harrove që në qershor bashkë në certifikoj si kryetar Berisha, apo jo? Pas humbje. Me një dashuri të jashtë zakonshme, mbres lëndse. Unë bires jam prej kuroj shumë në atë korriku, në kuvend e korriku. Bravo. Me lokë që janë shpi ku shkoj atë dashuri. Për letaj se këtë, për letaj mu që është hipokrizi dhe është turpja që ndodhë. Dhe kur u pezullua pasaj? Dhe kur u pezullua pasaj? Mua sa tjerëve jo. Berisha me flamoj me Albano me këta. Nuk prekem fare. Se i njo mirë, i di që kam bërë. Kam bërë turpet në anë atë partijë. Dhe nuk legjitimojnë këtë po temoj dashur. Tani që ndodhë, në 8 shtatorë këtu ka një qarë të madhe. Këtu, partijet më ati e qarë në dy kampe. Në ka dhe i tret fakt që nuk duhet të di fare asë për ne, asë për ata. Që temi sinqeri, janë 160.000 vota që nuk votojnë nga 2013 e mbrapa. Ti temi gjithë si burat. Po ja, do ndalimi të grafikët. Asë Lulzim Bashën, asë Sali Berishën. Dhe kjo është qelë si për mua i dy që duhet nesër pas pare që është. Kemi një popull që do Sali Berishën, dhe ka një popull që nuk do Sali Berishën të atërësia PD-s. Kjo i dashur është e pas gjithshme. Pik, nuk ka bashkim të ambedin më në mirë. Gaz Bardi, Sali Berisha, Erbi Sanjaj. Dojtë të bëjë reformë Lulzim Basha, me Edi Rama, me qënë se të nuk e dashkan. Ta të dy e dashkan, ne kemi Rama, po që bërës me 30% 11 vota tona, do shkojnë për listat hapura, nuk shkojnë për listat mbyllura. Po, për ndryshim sistemi? Qo se Edi Rama, do të ule, prap me Sali Berisha, si mba listat mbyllura, listat janë shumë problem, po nuk është problem listat. Jo, jo, është problem shumë manë. Për ty nuk është problem. Po ndryshim sistemi. Problemi është për vota ime me këtë sistem kullur apo jo? Të lutem, për Sali Berishën e di që nuk është problem fare. Sali Berisha bie se marr. Po kur mos qen për Sali Berishën, për Lulzim Bashën, për Edi Ramën. Po problemi është sot vjen zgjidhja, je dakord apo s'je dakord? Sot vota nuk numërohet, a je dakord? Po pasha do nuk vjen vota partia, po ne di që i ke parë brenda partisë bën. Kush më? Ai ke parë më këta. Të gjithë më vjedhin. Po çka kush do? Po pra, po flasim për votën time dhe të tënden. Po pse votën time ka vjen vetëm se kom vjen vetëm. Ore votën në votën për që bën fare debatit. Jo çka bëni ju brenda. Ore Po jo më se hapi. Ore votën, a të shqetëson ti që do ta bësh që të bëj të bëna më. Do të të dyja sot gjithu në parti. Tani do të më bëj më shumë kioska tuaja politike. Po më flisë po jo pra sepse mos e ai komision po e devion shumë keq. Lur, po e devion shumë keq. Jo, devion keq, s'pëlqen ti për ne. Mos m'pëlqen. Po jo pra, mua m'pëlqen. M'pëlqen fakti që parlamenti, jo, parlamenti të vendosit ca rregulla që kur të shkohet në zgjedhjet e ardhshme, mos të ketë guxim asnjë lloj pushteti, qoftë ai absolut që të prek i votë. E garanton do të me listat e hapura këtë? Jo, e garanton vetëm, e garanton vetëm. Garantohet apo jo? Duke parë reformën gjendore me konsensus. Ja ta dëgjojmë. Garantohet apo jo? Tani, në vitin 2005, mos harrojmë se prandaj ne të vjetë që
sepse u plaka dhe unë të një politikë, kemi vlerë akoma për tënë sa gjera që i mbajmë më në mirë. Në vitin 2005, ishte njërin lushi që lutë futbol me koka njerëzit që rinte me PS-n. Në Durrës, ju e dinë që është bërte në Shijak. Kanë qenë 200 veta traumatosur e ditë. Dhe Sokolul Dashi, me mbështetjen e PD-s, i mbrojti votat. Sepse, kur ti ke shumicën me vete, jo e dramat vi këtu, po të vijë Al Capone të bëhet kryeministër, nuk ka në falë për shprejnë të pasme të vjedhë me vota. E ke pa. Ne me është. Ata ka punë, ata ka punë vete që përëndonë. Fryma, fryma. Mungon fryma të dojnë. Dakor. Po fryma, janë statistika që dojnë në këtu, kjo është fryma. Edhe një, më një. Shqiptarët janë trembur. Shqiptarët janë trembur. Si janë trembur, janë trembur, ma janë trembur. Mirë, nga kjo pushet absolut dhe nga mungesa besimit e kju. Nga mungesa besimit, jo, jo. Shqiptarët janë trembur dhe ata Al Capone që përmendin që mundi përballen me topat, ata kanë marrë rrugët, kanë marrë ata që kanë dy parë mend, që kanë guxim se shohin që nuk kanë garanti. Po pa mbyllë më qofë se nuk i kude të kryeministri të kemë në një kusë opozita të mbyllë. Kusë të fusë ka me kusë të rëma? Opozita, po lejë ka ta e tamo, po vjeni vota të rëma. Po vjeni protesta, pasi e të tashë. Po qa, o, sa me vetëm për në kusë, a beson ti që deputetet që të përfaqëson ty të asaj për dësë 11, do të ndjekin deri në fund interesin të në, a e beson ti këtë vërtet? Se vetëm një vajtë. Je vetë. Deri dje nuk i besoj, sepse nuk vërtet nuk u besohet. Edhe një herë. Edhe një herë, edhe një herë. Un po them të ne do ta dëgjojmë dhe Haris se se kemi do largohet për pak. Ta dëgjojmë dhe edhe Haris. Se dy gjëra kanë ndodhur, domethënë sistemi diktatorial me diktatorin Hoxhan krye krijoi njeriu në ti të ri. Pra ishte një njeri që u krijua, një njeri i cili ishte izoluar dhe fizikisht, po ishte izoluar edhe në mendime. Sot është njeriu i dytë i ri krijuar nga ky sistem, që vërtet nuk është i izoluar fizikisht, mund të shkojë kudo dhe mund të bëjë çfarë të dojë, mund të zgjidhë të bëjë çfarë të dojë, por është realisht i izoluar mendërisht. Më vjen shumë keq kur dëgjoj këto debate, personalisht nuk kam qenë angazhuar me Bashën dhe ka dy momente shumë që shënjojnë aktivizimin tim pranë tij. Një pendesa ime e madhe që kam qenë angazhuar pranë një individi që e çoi opozitën në gjendje ku e çoi, dhe e dyta u shokova kur ai u rikthye në skenën politike mbas mos mbajtjes absolute të përgjegjësisë ndaj gjërave që bëri. Tani në këtë kuadër dua të kthehem te një gjë. Nëse i pyet shqiptarët çfarë është demokracia, asnjëri nuk i përgjigjet. Qeverisja nga shumica, sundimi i shumicës, pushteti suprem i jepet njerëzve, vota e lirë, referendumi, të cilat ne nuk i kemi dhe sot e kësaj dite. Pra, ku është kjo shumica? Çfarë po bën kjo shumica? Shumica është njeriu i ri. Prandaj u riktheva dhe desha që ta ndërpresja. Ka njeriu i ri sot në Shqipëri në këtë skem politike? Njeriu i ri është pjesë e sistemit. Njeriu i ri si socialist, si demokrat, njeriu i ri nuk duhet të dojë as Ramon, as Berishën, as Bashën, nuk duhet të dojë individ politik të cilët janë po ashtu si ne, kryen të njëjtat funksione si ne, dhe vetë besohen nga ne, por pas një periudhe të caktuar kohore në pushtet, dalin mbi ne. Dhe ky është absurditeti, që vot besohen nga ne dhe kur vjen dita që ti kërkohet llogari nga ne dhe ti që në pushtet nga ne, nuk ndodh kjo gjë. Pra, gjithmonë është ky diskuri, edhe këto debatet që çfarë kush i më shumë në pushtet, kush i më shumë në politikë. Po, ka shumë kohë Berisha në politikë, por Berisha nuk ka në pushtet aj sa Rama. E thonë Harisa, e dini ju që Rama ka në pushtet më shumë se Berisha në pushtet, jo në politikë. Pushtet, aty ku merren vendimet. Kam dhe një pyetje, Aris, dhe një pyetje të shkurtër, të lutem. Dikur forumet rinore të partive politike kanë qenë shumë të rëndësishme. Kanë sa ndonjëherë kryetarët e tyre edhe pasi kalonin moshën e kishin të vështirë që ta linin pushtetin brenda forumeve. Pse sot nuk ndihen fare gati? Tani, kanë ndryshuar jo vetëm në Shqipëri, kanë ndryshuar në gjithë botën politikë bërja dhe aktivizimi. Pra, duket sikur mos aktivizimi të rinjve në forumet rinore shihet si një mungesë interesi. Unë nuk e shoh si mungesë interesi, unë e shoh si zhgënjim të madh. Në Shqipëri apo në vendet e zhvilluara, në vendet e Ballkanit, në vende ende në zhvillim, pra ndryshe nga vendet e zhvilluara, njerëzit jetojnë me politikën më shumë se ç'duhet. Në vende të zhvilluara si Anglia, si vende skandinave, njerëzit, pra të rinj sidomos, nuk merren fare me politikën, sepse
politika lokale apo qendrore ju akryen të gjitha nevojat që kanë. Bashkia vjen mbledh plerat këtu çdo javë, transporti është shumë i sigurt, rrugët pastrohen kur bie borë, shtiu nuk kthehet në balt, Londra apo vende tjera nuk përmbyten kur bie shi dhe sigurisht ata nuk merren shumë me politikë sepse kanë jetë shumë aktive, punojnë, distancat janë të mëdha, pra janë relativisht të kënaqur nga politika. Pavarësisht se politika në gjithë botën, le të themi, ka një regres, sepse këtu hyn dinamikat e ndryshme sociale, kulturore, globalizimi, rrjetet sociale, pra ka shumë faktor pse ka ndryshuar niveli, stofi i politikës. Por, po ta marrësh në raportin vendet zhvilluar me vendet në zhvillim, në Shqipëri nuk është se nuk janë të interesuar në këtë rast, por janë, unë e shoh që janë jashtëzakonisht shumë të zhgënjur. Kjo për mua është problemi më i madh dhe mungesa e mendimit kritik, mungesa e ngritjes së zërit, nuk duhet një parti opozitare e vogël apo e madhe të ngrejë popullin për të kërkuar të drejtat e veta. Duhet çdo individ të ngrejë zërin për interesat që ju preken. Të gjithë na preken interesat nga pak. Unë përdit që flas me mamin tim, i them kujdes, mos shtypi makina, se makina të merr. Kujdes sepse dritat të duhet në i lek, se pensioni qamet, do me thënë ku ta kapësh Shqiprin dhe ta mbyll me atë që nuk thash dot kur mbyll para, para reklamave emisioni, ju asiguroj që çdo njeri që anatemon edhe sulmon të shqiptarët që janë larguar në diaspor, ju asiguroj që kontributi është i njëjtë dhe po ashtu edhe përgjësia, edhe mali, edhe një mje një pyetje që në është dashur të lëmë shtëpit tona për t'i lëshuar me qira dhe vim këtu jetojnë qira në vënde tuaja me njerëz tuaj. Prandaj kushdo që e ngrek ishtin, kushdo për të dhënë leksione nga Londra tani në histori. Ti mua nuk më njeh. Ti mua nuk më njeh. Un jam pedagoge, marr këtu, un marr në Londër, paguam në Londër në muaj. Po duhet sa të më bëj. Po të tregoj, më dëgjoj pak. Të lutem më dëgjoj pak, më dëgjoj pak. Jo, një sekond. Do ta dëgjosh ti, do ta dëgjosh sepse ti më fole dhe un po përgjigjem. Jemi të dy qytetar, jemi moshatar, do të flasësh dhe do të përgjigjem. Un kam ikur nga Shqipëria Universitetin Publik të Tiranës. E para jam e kufje dhe nuk e gjoj zërin tim. E dyta jam në shtëpi shumë të madhe që është boshe dhe eko zëri. Dua të them, unë në Universitetin Publik të Tiranës, kur jepja mësim si pedagoge e jashme, merja 500 ca mijë lekë në vit. Madje të vitit akademik 2019-2020 nuk i kam marrë akoma dhe i kam falë. Në Londër, si pedagoge jashtme, sepse jam dhe doktorante, nuk më lejohen më shumë se me ligj, më shumë se 20 orë në javë, unë marr në javë sa çmerja në vit në Shqipëri. Unë jetoj me ashtu dhe pra. Po çfarë do thotë? Vlerësimi i trurit pra. Në Shqipëri nuk do të mos trasim me trurin. Në realitetin në Shqipëri po zotri. Dëgjoj, jam përpjekur. Vogli dhe shoqjet e saj dhe ne këtu ti bëjmë një kontribut. Meqë nuk e mund dot Berisha ta mundim ne. Super themu. Kulturi një shumë mirë të gjithë të rinj që kanë ardhur dhe janë kthyer. Ta siguroj që kjo është era ime e tretë dhe kam qenë detyruar dhe nuk kam asnjë detyrim të t'jap për arsye pse jam e larguar, po po të them që jam drakon të ri që kam bërë maksimumin. Nuk ka asnjë individ në Shqipëri që ri me kokën, me mendjen dhe me zemrën në vendin e vet, sa të shihin shqiptarët e diasporës kundo që ndodhen në botë me gjithë problematikat që përballen. Dhe nuk është zgjedhja dhe nuk është e ndershme që ti thuash njeriu, pse si shefi nuk erdhe. Unë nuk do të dal në publik të bëj pazarin tim. Ata që ndonjë si të shkuan. Ne ju merreni, jeni marrë me politikë, nuk i them. Ata një me njojë si që është punë për të se që unë jam të kajtë grupi i njerëzve, jam të kajtë grupi i njerëzve që jam larguar tre erë, pra po them, a i vënd aty me njerëz aty që nuk bëjnë, nuk janë të ngjashëm me unë, më kanë detyruar mua që të largohen, por kjo nuk do të thotë që kjo nuk më dhëmë. Po, ka ta ulanti një ndërhyrje. Nuk e di Aris nëse do të qëndrosh, të mundsohet që të qëndrosh. Po, ka ta ulanti ka një ndërhyrje. Teksa Gjoja Haris ndjeja dhimbje në shumë shqiptarve që jetojnë jashtë vendit. Edhe të njerëzve që duan vërtet të vënë dhe sa herë që vinë e kthehen, gjejnë vështirësi për të integruar në Shqipëri. Kjo për shkak të nivelit ku klasa politike ka rënë. Nuk është e lehtë jetosh jashtë. Është shumë e vështirë. Taulant, jo vetëm që nuk është e lehtë, më fal një gjë. Nuk është e lehtë vetëm të jetosh jashtë. Ne po punojmë jashtë për ndihmuar prindrit aty, e kupton çfarë absurditeti është, akoma më rënd. Pikërisht, dhe këtu do vija, është e trisht shikosh që shumica e prindërve shqiptar mbajnë me një pension 100-200 mijë lekë vjetra.
Ah, janë 250.000 lekë vjetra. Po jo, e i dim gjithë. Flokër, një sekond. Jo, është shumë e rëndësishme dhe kjo lidhet para shumë me atë që un kam, si thua, në debatin publik kam hyrë për pjesën e arsimit dhe universiteteve përgjithsisht. Politika i ka shkatruar, si thua, intelektualizmin në Shqipëri. Ka 30 vite. Ka 30 vjet. Duhet një klasë apo jo, sepse ky është diskutim. Patjetër duhet një klasë politike. Dhe nëse faktikisht si un kolegu tjetri tjersi ne nuk futen, po thon bravo Sali Berisha, bravo Edi Rama, bëhet ky vend apo jo? Nuk bëhet pra. Tani e keqja këtu që duhet mundur. Në Shqipëri ka Edi Rama, është qeveria që duhet mundur, po. Tani ne qeverisë kemi lënë përballë një varr politik aty dhe nuk ka kush e mund. Flokër. Dhe ne tani themi pse nuk kritikojmë qeverinë? Hajde mos shkojmë e shajm gjithë ditën me libër shkrije, po. Nuk e mund dot kjo opozitë. Tani ne do i futemi bash. Bëjmë ne, futemi politikë dhe ne gazetarët. Bëjmë dhe ne opozitën, partinë tonë gazetarëve. Ka hapur edhe kush kishte hapur edhe Hajde hapim një partinë tani, bëjmë një partinë gazetarëve dhe i ftojmë shqiptarët na votojnë. Në Shqipëri, në momentin që ne flasim, ka një dritë shpresë. Në rast se dritë shpresë do realizohet, atë nuk e di. Unë shpresoj shumë. Kush është drejtësia e re? Dhe goditja që i bëjnë aktorët politik drejtësisë së re nuk është diçka që duhet duartrokitur. Ktu t'ia dorën. Duartrokitja ajo politika e re si në qeveri, si në opozit, mund bëj kritika sa herë që është e nevojshme. Por përpara institucioneve drejtësisë gjithë duhet të përgjigjemi. Plotësisht dakord. Kushdo që të jetë, shko jashtë vendit. Ke për shembull presidentin e Amerikës, pa akuzohet në mënyrë të vazhdueshme, vazhdimisht shkon dhe paraqitet në gjykatë. Luftën politike e bën për institucionet e njëjta. Eksakt. Mos e harrojmë, vetë për shembull kjo opozitë sot ka dhënë shembull vetë kur ka qenë qeveri, që ministrat i akuzoheshin apo zëvendës kryeministrin atë kohë dhe shkoi përpara gjykatës, mbaroi procesin, nuk thyen politik. Dhe sot ne, syt e gjithë shqiptarëve janë drejt asaj drejtësisë. Ka shumë problematika. Ajo si vjen diskutim. Mos harrojmë, ne kemi 600 vite që nuk kemi shtet. 600 vite që është një shtet i korruptuar që si nën pushtimin turk, nën pushtimin italian, etj. Pra ende jemi një shtet i paformuar, pavarësisht se në mënyrë legjitime ne ekzistojmë si shtet. Po, nuk kemi traditë. Dhe rrjedhimisht ne të gjithë si qytetarë duhet ta mbështesim këtë drejtësinë e re. Duhet të darim gjithmonë kundrejt të gjithë kujt, më fal, ta mbaroj. Jo, një pyetje vetëm, kur ke ikur nga Shqipëria? Un kam ikur në 2012-ën. Që në 2012-ën kam unë një çështje pronësie që pikërisht nga kjo drejtësia e re nuk po marr akoma vendim. Po pikërisht jam shumë dakord. Ata që kanë ndruar jetën, nuk duhet demoralizoj, po. Jam shumë dakord. Mos japim konsum për populizëm, se po demoralizojmë. Unë nga raportet e huaja shohim që kjo drejtësia është në kolaps. Nga departamenti i shtetit, nga një ish kolegu jonë që ka një shoqat, e kupton që ka kalu 7 vite një proces në gjykatë apeli që ka është për të jasat. Ani si mund të besojnë të drejtësia e re? Pikërisht. Po duhet ta kërkojmë që bëj funksionin që ka, duhet ta kërkojmë. Nuk kam përshtypjen se jo të fshihemi pas ai kishte për spakun kur fliste për drejtësinë e spakun. Unë kisha debati sot është spaku. Unë kisha për spakun. Që ka ato problemet që ne i dim, që janë 20.000 dosje kapica atje. Jo, është sa për opozita, opozita me kundërie. Sot po sulmohet spaku, nuk është dakord drejtësia e re. Fakti që gjykata e apelit opozita le të ngrihet dhe të rrisë financimet për spakun, kapacitetet për spakun. Në mënyrë që të veprojë, që na japin dhe një fjesht shprese, sepse atëherë vendosen dhe rregullat e lojës. Për të pastruar spaku, për të pastruar politikën. Po patjetër, është vetëm më çu bën Kroacia. Për ta mbyllur me Singapori. Singapori 30 vite më parë ka qenë një shtet më i rënuar se sa Shqipëria. S'kishte asnjë gjë. U ndërtua një institucion, edhe në atë kohë në këto shtete u luftua shumë kjo institucion dhe ja ku janë sot. E vetmja shpresë që ka Shqipëria të paktën në 10 vitet e ardhshme është ai spaku. Nëse ai spaku dështon për shkak sepse pengohet nga politika, kemi dështuar si shoqëri. Dhe gjithë si shoqëri as nuk duhet na vi as pak keq që të futen politikanë korruptuar në burg. Absolutisht. Duhet jemi të lumtur, të gëzuar që vepron. Bravo. Shqipëria në 30 vitet e fundit është renditur në vendet e fundit për sa i përket korrupsionit, nivelit të korrupsionit, vendet e parë, fal, për nivelin e korrupsionit. As pak nuk më vjen, si thua, të dëshpërojmë se politikanët që kanë marrë peng 30 vite këtë shtet të futen përpara, të futen burgje. Është dita më e lumtur e shqiptare dhe dita kur të veprohet edhe mbi këtë qeverisje që është shumë e korruptuar. Që bëhet fjalë edhe me ata që drejtojnë këtë qeveri. Ka disa principe që e mbajnë këtë sistem në këmbë, këtë sistem demokratik. Një nga ata është barazia para ligjit,
Tjetër është ndarja e pushteteve. Klasa politike ka dhetuar deri sot i ka goditur në themel të dy këto parime. Kjo është vërtet dhe fatkesisht nuk është një elitë politike e përgjeshme, është një elitë të cilën po e nxit të gjithë sistem, po e nxisin ndërkombëtarët. Ta kam thënë edhe tjetër provë, po e them edhe sot, si u ta donim ne Shqipërinë sa e duan amerikanët, unë do isha shumë e lumtur. Nuk më rezulton që e duan shumë sa e duan amerikanët Shqipërinë. Sepse ne kemi qenë të qit e vetes, ne kemi treguar histori që me cikle e kemi bërë gjithmonë këtë punë. E di diçka ndodhi nga viti 1912 deri në vitet 20, ne përzum parë disa që malin babain e kombit, dhe gjithë elitën që na dha pavarësinë. Çfarë të themu tani? Jemi pak a shumë në tjetat kushte. Tani ka ardhë momenti që të bëhen përpjekje serioze, pak nga jashtë, pak nga brenda, edhe mund t'ja dalin. Nuk po them se jam shumë optimist, të them drejtën, nuk jam shumë optimist. Sepse se s'ka dashuri, kur është nga i huaj, s'ka dashuri pa kushte. Jo, pa tje, edhe ato kushte janë favor tonë, pak themi drejtën, por e vërteta është që kur e ka pasur në dorë faktori lokal shqiptar, këtë punë e ka bërë çorap. Mirë, falenderojmë dhe Harisin edhe njëherë për të shkuar në pak reklama dhe për të kthyer në pjesën e tretë të emisionit. Haris, nuk e dini se ke diçka të shkurt për të shtuar apo shkëputemi së bashku? Jo, vetëm një gjë të shkurtër fare që do doja shumë që të gjithë reflektonim me veten dhe të mbanim përgjegjësi për gjendjen ku ndodhet Shqipëria sot dhe të shikonim të ishim vokal. Mendoj se shumë vokal është gjë e durë. Faleminderit. Të falenderojmë për ndërhyrjen. Shkojmë në pak reklama dhe kthehemi në pjesën e tretë e emisionit, ku do diskutojmë edhe në lidhje me disa grafik që na tregojnë edhe mbi rolin e partive të vogla, pjesëmarrje në zgjedhje, për të folur pak në nivel më makro edhe për opozitën. Rikthehemi në pjesën e tretë emisionit për diskutuar për situatën politike tani nga e shtuna. Sali Berisha rikonfirmohet, paktën edhe për 2 vjet do të jetë kryetari i kësaj pjesës së Partisë Demokratike rithemelimit, si thot kulluri. Dhe në 2025, nëse humbet sërish zgjedhjet sipas statutit, largohet përfundimisht nga Partia Demokratike. Por ose e trashgon, mund të jetë opsion? Dalja Argjita Berishës në atë kuvend ishte një lloj mesazhi, në mirë, mund të jetë ajo pasar se Berishës në kërët Partisë Demokratike? Mund të analizojmë ato qëfar shofim dhe qëfar në thonë. Ato qëfar shofim, pam që dalje e Argjita Maltezit, pati shumë reakcion, si pozitiv, si negativ, si ata që mbështetën, si ata që e kritikuan. Duhet të cilin vëmëndi që Argjita duam është pjesë e opinionit publik edhe e retorikës politike për shkak të asaj qëfar i ka ndodhur në familje. Është vajza e ish kryeministrit, e liderit të opozitës, është bashkëshortja e Jamarbër Maltezit, i cili u arestua si pas opozitës është burgosje politike. Dhe në rastin konkret, dalja e Argjita Maltezit në një kuvend të një partije politike, është mëse normale duke qenë që ka dhe një jetëgjatësi politike, kulluri nuk e di në korrigjonën se e kam gabim, që ka një jetëgjatësi politike në atë, ka pas angazhimin Argjita. Në Stënishë ka qenë njollë. Ka pas angazhimin e vetë, të pak të në dhe ka, po, si antare e Partisë Demokratike. Antare e Partisë. Në momentin që ke një aktivitet politik, publik, që merë pjesë në protesta, në organizime, të tjera merë, që kom për të votuar, kur ka zgjedhje, si çdi edhe sot, brenda Partisë Demokratike, më duket një aktivizim. Dhe nuk ka asnjë gjë të keqe në mendimin tim, nuk ka asnjë gjë të keqe që dalja e saj përkundrazi pozitive. Në qoftë se Argjita arrin që të japi, të lëshojë një mesazh që mund të ngrejë ndjenjën e opozitarizmit, atëherë është gjë pozitive, është shumë e mirë. Nëse ka pjesa e skepticizmit do të jetë në politikën e të ardhmen, i takon asaj ta deklarojnë në momentin që e ka menduar diçka të tillë. Nëse ishte një dalje momenti për shkak të kushteve në të cilat ndodhet apo ka një ambicie më të gjatë politike. Në optikën time më duket se po kishte më duket si testim. Pastaj mbetet për tu parë se mund të jemi herët për të shprehur dhe mund të bëjmë edhe analizat të gabuara. Jo, pyetja është nëse Berisha mendon që pas 2025-s do humbasë zgjedhjen nëse është kjo situata.
apo zgjedhjet mund të jenë edhe më afër, nëse ai humbet zgjedhjet e përgjithshme dhe largohet, a mund të jetë opsion Argita? Nuk besoj se jemi në të parë. Rama është tmerruar nga aksioni i fundit opozitar. Besoj se Rama ka 2015. Nuk besoj se jemi në pikën, e kupton që në rastin konkret si zoti Berisha që i ngjisim 1 milion faje, që mori zoti Basha dhe suportoi zoti Basha, akuzonte zoti Kulluri që zoti Berisha mbështeste për çafonte zoti Basha, nuk besoj që zoti Berisha do të bëjë njëjtin gabim qoftë edhe me fëmijën e vet. Taulan, ka ndonjë plagjatur Arkita? Apo se ke? Po, ka dalë një plagjatur dhe unë atëherë akuzova se një situatë një akuz politike, se është më se normale kur bësh pjesë politike. Ke gjetur Arkitës plagjatur? Me një bashkë kolege që kanë shkruar një artikull që ka qenë plagjatur faktikisht. Emir, jo diplomë. Jo diplomë. Ishte një titull, një artikull që ka qenë plagjatur dhe unë besoj kjo është problemi i madh Shqipërisë që situata Shkopja është ngritur në detyrë dhe po drejton shtetin. Dhe për sa i përket situash kuvendit apo opozitës, unë do isha shumë i lumtur nëse do shikoja një kuvend ku një politikan që me të mirat dhe të këqijat e veta në këtë vend, historia do e gjykoj, pas një politike 30 vjeçare ku ka marrë të gjitha pozicionet më të rëndësishme të shtetit, ka marrë pozicionin e presidentit, kryeministrit, pra ne si shoqëri kemi dhënë mundësitë më maksimale që një njeri mund të marrë në një shoqëri si kjo jona. Të hapte atë parti, të hapte, të krijonte një hapësirë të re ku njerëz si thuaç të rinj me vizion të ri, me mundësi të ri, me pasion për vendin, njerëz të cilët nuk ishin të kapur nga korrupsioni apo që janë të akuzuar ndër vite dhe në këtë mënyrë një opozitë që i krijonte një shpresë të re. Sigurisht që kolegu Qesh edhe për shkak sepse është utopike në Ola, se kisha më të parë, se më çuani mesazh. Jo, sepse është bërë utopike në këtë situatë ku ne jemi që të kemi një reflektim të thellë të opozitës aktuale. Fundi a futit një qeverin çdo vend botës për sa kohë në pushtet dhe nuk shikon një rrezik potencial, do vazhdojë qeverisi dhe të abuzojë me qeverisjen. Dhe në rast se nuk ka një reflektim aty ku është nevojshmëria më e madhe që është opozita për të krijuar një frym të re, që unë në besimin tim nuk janë ato imazhe që shikojnë në parlament, do të shikoj më, duhet të shkoj më afër se çfarë kërkojnë shqiptarët, duhet të shkoj më afër problemeve shqiptarëve, po që të shkoj më afër problemeve shqiptarëve besoj se ka nevojë edhe për një reflektim të vetë, për marrje përgjegjësi dhe marrje përgjegjësi do thotë edhe largim nga partia dhe lënien e partisë apo opozitës, si thuaç figurave të reja. Dhe do doja shumë të shikoja një opozitë që sot është e fragmentuar, ta shikoja të bashkuar. Për atë që nuk e bën qeveria që të ulet me opozitën, vetë opozitarët bashkohen të marrin vendime të rëndësishme për te partive tyre dhe egove tyre me qëllim që t'i ofrojnë një mundësi të re Shqipërisë që shkon për te një figurë të caktuar apo dy figurave të caktuara politike. Zgjo nga gjumi tani dhe hajde në Shqipëri. Unë patjetër, unë jam situash pjesë aktive e Shqipërisë. Po ti thua që ka 30 vjet që kanë marrë pengë kështu me radhë dhe nga këta që ka 30 vjet që e ka marrë pengë kështu me radhë, pret që pikërisht ai që ka 30 vjet që e ka marrë pengë bëj këtë mrekullin, prandaj them zgjohu, ëh? Jo, unë jam zgjuar dhe prandaj pres drejtsinë të veproj në të gjitha aspektet. Kjo nuk ka të bëjë me një personazh, ka të bëjë me gjithë personazhet e politikës. Para se drejtësia të veprojë apo pas. Prandaj për t'ia lënë kullurit në fund. Bashkimi ka të bëjë. Jo, se kemi dhe grafikët shpesh. Bëni dhe grafikët, jo, po vetëm një koment se na hiqu kohë. Bashkimi ka të bëjë me të gjitha ata figura të cilët ndoshta me mënyrën se si mund marrin ngjarjet në të ardhmen, të mos jenë më pjesë e këtij pislloku të madh që është bërë në 30 vite. Do të duhet distancohen, të rinj për shkakun që kanë një karrierë etj., nuk kanë pse të bëjnë pjesë e baltës, e cila në fund fundit, të paktën me mënyrën se si po shkojnë gjërat, nuk po jep shpresë dhe hapësirë Shqipërisë. Unë për shkakun nuk e kam parë opozitën të jetë ndonjëherë shqetësuar për arsimin e lartë. Kam dhier plagjatura të jashtëzakonshme, prisja opozitën ta merrte atë pjesën e plagjaturave, ta çonte në drejtësi, shkarkonte ata dekan e rektor, nuk e bën gjë tillë opozita. Madje të njëjtët figurë dekan dhe rektor i promovon edhe në panelet mediatike. Pra, dhe kjo është një situash një dramë e madhe shoqërisë, sepse shumica e atyre që largohen sot janë potencial jashtëzakonshëm i Shqipërisë për t'i dhënë një situash për të dhënë një edukim dhe informim të ri brezave që vijnë. Dhe nuk i jepet hapësira kjo sepse universitetet njësoj si politika janë marrë peng. Dhe unë nuk e shikoj opozitën të reflektoj. Jo, fatkeqësisht, do doja shumë të ishte, po nuk e shoh. Tani, pse Argita? Sali Berisha për disa demokrat është zot. Ata janë besimtar.
për disa tjerë janë boxhli. Dhe për të mbajtur opozitën, në rastin e Sali Berisha, sa të pjesë të opozitës që ai ka, i duhet me dojmos që të ketë gjakun e ti në kuptimin një njëri të afërt që rezaton atë energjin që ka doktori për ata besimtarët e vetë dhe atë fuqi që ka për ata boxhlinët e vetë. Nuk të kemi parasysh diçka. Si mendon ti? Pse nuk bëhet një demokrat tjetër i thjesht që shkon dhe voton partinë demokratike, kryetari partisë demokratike ose del dhe flet një nga ata 100.000 që thot kulluri në kuvendin kombëtar? Sepse nuk ka as rjetin, as parat. Po jo të gjithë janë rjet e para. Aty është vetëm rjet dhe para. Sepse nuk mbahet, më thuaj ti mua, me çfarë e bën, me çfarë kanë paguar pallatin e kongreseve Sali Berisha? Jam kurioz. Se mirë, në fushat, më fal, në fushat ja pagoi LSI-ja, se kishte marrë lekë nga këtë çështje. Nuk është vetëm atë. Çështja është tek e gjithë fryma, se nuk mund të ketë donacione pa fund për të shpenzuar një aktivitet. Po ata thonë që shqiptarët s'kan bukurë. Po s'ka, nuk ka, domethënë ka biznese që për çfarë? Për çfarë fryme flet? Ka pozicion publik. Për çfarë fryme flet? Ti mendon realisht që Sali Berisha, që është një kafsh politike spektakolare, nuk bën sondazh dhe nuk e di ku është? E di shumë. Po pse mo, ta di Sali Berisha që njerëzit janë turra vrap pas ti, rrinë parlamentaj, pa i ta ngrejt parlamentin zgupti mo. Pa i nuk ka çfarë bën, mo, nuk ka çfarë bën. Dhe bën atë që fatkeqësi shohim. Konfederata, kullurim. Konfederata e partive të opozitës. Se foli Daulandi pak më parë për bashkim, po. Qo, para punë si përgjim pytes parë një se së më pyete, do të përgjim pa le. Me këtë që ndodhi me datë 2, unë jam shumë kërës të gjej fjalimin e Zahos në datë 8, dhe pasaj të shojmë se si do shkoj elektorale me distrit. Zahos më naiv, da? Së është fmi. Më tjetë më i përgatit, nuk e di, tani, të këthejemi... Varet më shkruan fjalimin. Konfederata. Konfederata. Jo, shqetësimi i partive të vogla është patjetër për të vlerësuar, sepse në fakt nuk është e parë që janë treguar nga që janë më të ftohtë dhe më distancuar nga dy palët, dhe janë të hapur edhe për të bashkuar me dy palët. Patjetër që kanë një shqetësim në të natyrshëm që me këtë kod zgjedhor që është sot, patjetër ku koalicionet janë të domosdoshme, duhet një zgjidhje e përbashkët për të mos humbur ato bishtat që mbeten nga përllogaritja e mandatëve në të sistemi elektoral që kemi. Por aty ka dy fenomene për mendimin tim shqetësuese, bile se dashej këtë e tha. Spari, bashkimi i njëtë aktorëve që kanë humbur nuk prodhon automatikisht fitore, bile se të çon drejt ideja se nuk ndodh asgjë edhe po u bashkuan këta faktorë që kanë qenë. Për sa kohë nuk ndryshon mënyra funksionimit, pra modus operandi i opozitës. Dhe e dyta, ka një hile të vogël që mbase nuk janë dakord të gjithë aleat e vegjël që të shmanget Partia Demokratike nga bashkëresimi për mes formulës me votime 3-5 dhe 50% të deputetve. Pra, në rase nuk bjen dakord me qëndrimet e Partisë Demokratike, deputetet Zoj Berisha bashkë me deputetet Gazbardit dhe Ervin Saliani të shkarkojnë alibe. Kjo është si të nxjerr, si të thuash që me qenë Zoti Berisha ka dalë nga dera, ta fusin nga dritarja në komision. Kështu që mendoj që përsa ka propozimi nuk është i sinqert nga Zoti Berisha dhe disa leatë të Zoti Berisha tek partitë e vogla, jo të gjithë. Po sa është pesha e partive të vogla? Pesha partive të vogla ka lëvizur... Sa prodhojnë, sepse në zgjedhjet e 2021-shit pa LSI-n tre mandate ka prodhuar. Partive të vogla lëvizin diku te 50-80.000 vota në zgjedhjet e përgjithshme, nuk është pak, është shifër e rëndësishme, janë 5-6-7-8 mandate. Por, po them dhe njëherë, ka qenë 164.000, jo? Ja, për një sekundë, se zje lokale pasaj hypën, se futen e partit e vogla shumë antarët për dësë që duan të kandidojnë për këshirët bashkjak. Po 58.000 vota, gati 100.000 vota, nuk janë pak. Por në total ka rënë, 5.1% në 2021 në raport me vitet e tëra. Në 2005, ke shumë eksponent për dësë, ajo shifra aty, 302.000 nuk është reale, në fakt. Sepse në vitin 2005 edhe në vitin 2009, shumë eksponent partisë demokratike nuk gjenin vënd në lista, dhe 2013 dhe futeshin me partitë e vogla. Dhe u krijuan 60 e ca parti atëherë në Mosgaboj, ishte një koalicion me bazë të gjeru. Po pra, futeshin nga partitë e vogla shumë eksponent PD-s, dhe janë çiktë fryra, por 58.000 është një llogaritë që ne kemi bërë gjithmonë, që janë gati 5-7 mandate, nëse çdo gjë shkon mirë, nuk janë pak, bëjnë diferencën. Por nëse vim te federata, me që më bërë këtë pyetje, e para punës, ne kemi një kusht të qartë, ne kemi një parti që pretendon të drejtohet nga Zoti Berisha, ne kemi të pamundur të ulemi për një koalicion politik, dhe ky është konditio
sine qua non, kusht i pa negociushëm nga ana jon. Dhe së dyti, këto formulat për të shmangur drejtimin e bashkëkryesimit të Komisionit të Reformës Zgjedhore, Partinë Demokratike dhe për të çuar atje zotin Bylyk Bashi, besoj që është i përpjekje që nuk do të funksionojnë për sa na përket ne. Vet mund ta bëjnë, mund bëjnë një federat, mund bëjnë çfarë federat. Federata është bërë ose mund të bëjnë një sekond, po mund të bëjnë vetëm bashat. Mund të bëjnë. Ata janë gjithë bashkë. Mund të bëjnë, nuk janë tamam bashkë, ka 5 deputetë që janë asme një asme tjetrin. Po dashëri sot është kundër federatës, është një ndër. Partitë vogla. Qartë, pra qartë, po. Pra, ka, mirë, po, ka një detaj shumë interesant, të që në momentin që partitë vogla kanë marrë më shumë mandate, që është në 2005 dhe 2013, është kur kanë prodhuar më shumë, është dhe koha kur janë ndryshuar forcat politike, o, majoritarisht. Tani, një sekond, ne kemi, këtë po them pra, kjo është një mënyrë tjetër që Zoti Berisha të rihyjë në lojë. Po themi si partner me Partinë Demokratike. Partinë Demokratike legitimohet. Nuk e pranon. Ne se pranojmë, kemi marrë qëndrim të qartë. Ne bashkëpunim me një strukturë politike që drejtohet nga Zoti Berisha, nuk do të kemi. Pik. Më kaq më thjesht, më bukur, nuk thua. Po nëse në shtatori pra. Është rezoluta. Po nëse do ishte Argita në kryet PD-s do po të jetë Argita në kryet PD-s do bashkëpunoni? Si në qësë dhe të argitë. Ta e kanë me non grata, nuk e kanë me doktori. Jo, e kemi gjithë non grata. Në parim, për besoj që nuk do ndodhe i afer. Personalisht, s'kam asë një probleme në zonjën fjallë, për jesë për konës, i kam vlerësim edhe pozitiv, si njëri. Por vlerësimi për qështë non grata është vlerësim në princip. Nuk është personal fare. E shikëm pak të bashkura. E që non grata, pa tjetë që ullim i flasin. Tjetër diskutim pasaj. Pasaj ngele tek spagu, çfarë do bëj PD me alatët ndër vite. Në 2021 ishin 39.4% kanë siguruar, në 2005 44.1%, në 2009 40.2%, dhe në 2021 ishin kanë, tani si ka mundësi që 2021 ishin apo nga që ishin zgjedhje lokale, kanë arritur sigurojnë 622.000 vota. Në 2021 ato janë zgjedhje përgjithshme të gjitha. Tabelat që kemi aty janë zgjedhje përgjithshme 2005, 2009, 13, 17, 21. 2021, sepse ka më shumë vota në 2021, por sërisht, apo nga që ishin bashk, LSI-a... është LSI-a aty? Është LSI-a, aty është totali votave që ka marrë opozita, gjithë koalicioni. Është alianca për ndryshim. Po, është alianca që kanë provuar nga një ishte një diferencë... 59 mandat. Po, ishte një diferencë diku të 30.000 vota, mos gaboj, mes kësaj... që edhe niveli votave të pavlefshme ishte shumë më i madh. Aty ka marrë PD vetëm 610.000, që t'jemi qartë. Që... Pa aleatët, me gjithë aleatët 700 sa mijë vota në 2005-2009. Në 2005-ën, po. Po, pra, po, po, 2005-2009, po. Çështja sot edhe këtyre tabelave është, në gjitha grafikën nga do të arretullosh, opozita ka vetëm një destinacion që ose do t'jetë fort për balë Ramës. Është që ajo të bashkoj çdo vot. Qoftë edhe një vot vetme, duhet ta bashkoj. U bashkuan në 2021, ishin të gjithë bashkë. Po pra, çfarë do të thënë? Sepse ishte grup kritik i fortë për partisë. Sot po ta them, ta shpjegoj këtë. Sot i intereson gjithmonë për shkak demokracisë, gjithmonë duhet të ketë zëra kritik brenda. Sot i intereson kryeministit majorantës Edi Ramës që opozita të jetë përçar dhe shumë më gjatë. Dhe ai jo vetëm që i intereson, por dhe është investuar në këtë drejtim. Dhe në qoftë se opozita sot është në këtë gjendje, është falë investimit të majorancës, qoftë politikisht, qoftë financiarisht, qoftë me sistemin e drejtësisë. Nuk mund të mendohet që çështje kaq sensitive si opozitës, edhe në gjykatë të lartë, vazhdon të jetë e zvarritur prej jashtë çdo afati. Mund të shkojë deri në 2025 ashtu. Po, kjo nuk mundet të ndodhë nëse aty nuk ka një presion politik. Siç ndodhi në shkallë të parë, siç ndodhi në apel, siç ndodhi këtu. Nuk mund të krijojë Sali Berisha fort kundër politikës. Seriozisht është fakt. Keni një informacion ti? Po, ja, po. Drama keni bisedë, keni një transkriptim. Po, patjetër. Kam ja them unë. Ato ta ulën ballë që ka hyrë në pallat me lulin. Kam faktin që gjykata e lartë sot nuk po shpret për çështjen e Partisë Demokratike. Ky është fakt, çfarë supozimi? Ky është fakt. Po çunë deri më tonë fal me Lul Bashkë. Po ja, pra këtë po të them, këtë po të shpjegoj. Këtë po të shpjegoj unë, sepse supozim.
Si supozim që gjykata e lartë po mban pen çfarë çfarë diskutojmë? Ka 40.000 dosje gjykata e lartë. Si 40.000 dosje? Po jo, mëse ka një procedurë, ka një procedurë penale që janë ca çështje që kanë përparësi në gjykim. Dhe gjykata e lartë, nëse s'ke qenë i vëmendshëm, është prehur për këtë fat. Që do merret vendimi shumë shpejt, që janë të kaluara fatet. Po, nëse ti thua supozim, nëse merret vendimi kur të kalimë fatet. Kush është fat? A duhet krijoj Berisha parti tjetër? Fakti është që sot shumica e deputetëve vën flakën në kuvent dhe Lulzim Basha bashkë me enturazhin e vet thon bëjmë ne reformën zgjedhore, ndërkohë bëjmë ne reformën zgjedhore me ulje në komisione me votat e 11 deputetëve se arrim. Prishet Lulzim Basha me Enkeleta Libeajn, ky është fakt, ëh. Sepse për debatin bashkë me Gazmend Bardhin, për debatin se kush do ta ketë avokatin e popullit. Nëse opozita pretendon që do shkojë me këto pazare, që jemi në një vit e pak para zgjedhjeve, nëse do vazhdojmë me këto pazare, e mori më qaftë të vënë. Ndryshimi mes asaj të 2021-shën dhe sot është që kjo opozit është përdorur për pazare nga ai që sot e mban peng siglën e Partisë Demokratike dhe që kulluri pretendon se kryetari i Partisë Demokratike. Në kurrizë të opozitës edhe popullit janë bërë pazare që sot Partia Demokratike është. Pazaret se kur e flas me pathos kur më shqetëson lëkurën time ky vend. E kupton, e kam ndjej, nuk e kam ndjej. Nuk e ka patriotë, po patjetër mos e tije angazhim politik. Kurse mua më shqetëson, prandaj po them, dhe nuk ka asnjë gjë të keqe. Kur spaku do t'tregon, po jo më s'po bëj. Po ti thua se ti shqetëson zero, nuk e kam problem se edhe ule dhe ndër nuk ka problem. Mos angazhis, nuk i personal më parë. Po jo më, nuk po ti impresionoj ty se kam as qëllim. Se jam duhet për të impresionuar ty, besoj se ke kuptuar gjatë gjithë bisedës. Ashtu. Kur spaku, ne na thotë që janë kaq miliona abuzime dhe kjo opozita që Lulzim Basha përfaqëson, nuk bën asnjë veprim për të kundër vën, po me qenë se Sali Berisha po vesh vajt ka vajtur është mbyllur në kuvent. Po ti nuk na tregosh Lulzim Basha. Po si mund të besojmë ty në momentin që më thua? Mua nuk më duhet. Ja, po ta them. Po. Nuk më duhet këta deputetët që bëjnë flagën kuvendit, edhe nuk ulë mua se është Sali Berisha. Ty të duhet çdo votë. Në momentin që ti thua që nuk të duhen, jo ata, ty aty te shumica nuk të duhen ata, atëherë që këtu ti je i pabesueshëm. Ty të duhet. Ty duhet të ketë ditë, ty duhet të bësh çdo mekanizëm që ta bashkosh opozitën. Kjo është, kshu e shoh. Po për rregull. Dhe ti kundër vjen Edi Ramës dhe thua se duhet ulë me atë. Ju mund të ulësh pa. Atë kemi kushte. Ja kemi thënë deputetëve, largoni Sali Berisha, ulim me qytetin. Po çfarë lidhje ka me mos umërim me Sali Berisha? Ti ishte Lulzim Basha ka qenë me grupin e deputetëve të Gazmend Bardhit. Pse u ndan? Kush u ndan? Po pyet gjallë. Mirë. Nuk është e sinqertë. E sinqertë do ishte. PD mbështetja për PD-n pala atë 44 në 100 votues në 2005, në 2013. Po jo, dalim të shifrat. Dalim të shifrat. Jo, dalim të shifrat. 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 30 nga 100 votues. Është Argita atje, po mëra. Okej. Do, mos bëjmë fjalë. 2013, 30 nga 100 votues, mbështetja për PD-n. Në 2021, 28 nga 100 votues, mbështetja për PD-n. Pra pas 10 vitesh pushtet që kishte Edi Rama, duket se gati 10 vjet, 2 mandate, duket se mbështetja bie ndjeshëm. Ne rrotullohemi kot. Problemi i Partisë Demokratike ka filluar në momentin që Lulzim Basha ka pezulluar Sali Berishën. Aty është ndarë Partia Demokratike dhe nuk kanë për të bashkuar më kur. Jo, problemi është pak më herët. Përse në 2021-shin, kjo opozite bashkuar nuk fitoj për balet i Ramës. S'kishtë moral. Sepse nuk meren fare me përçarjeni. Tani do flas pak nga ana e komunikimit. Jo si me PhD, por me master dhe me pak eksperiencë. Do të ishte nxjerr me plagjatur ta ulë. Nëse ju kujtohet, nëse e ka diplomën aty.
ja që edhe unë email. Në qofë si u kujtohet, fushata e Ramës në 2017 dhe në 2021 ka qënë, në 2021 ka qënë, në qofë se votoni Monikën dhe Lulin, po e titoj, keni votuar këtë dhe këtë. Sepse, a i zotria, kështë bërë sondaje dhe kështë parë, që doktori dhe Meta, që ishin në fakt kapot e partive respektive, me aksioneret, njëri 100% aksioneve doktori më shumë se Luli, kishin reputacion skandaloz në opinion publik, dhe fokusoi fushatën aty, dhe fitoi, tani zgjedhjet e fundit, Edi Rama, në qofë se vini tre, nuk thoshte Berishën dhe Metën, vinte Metën në qëndër, sepse a i dilte në sondaje më bloz nga gjithë. Çfarë dua të them me këtë, është që Sali Berisha, ka qenë për herë ai problemi i madh i cili nuk lejonte arritjen e pikës kritike nga Partia Demokratike për të rikthyer në pushtet. Për sa kohë ai ishte aty, vërtet kishte një grup besimtarësh që vdisnin për të, shkunin flokët dhe qanin me lot, por nuk arrinin pikën kritike, nuk shkonin dot te ai elektorati gri që i themin ne, te ai pavendosuri që të rimbillte shpresë. Dhe duke qenë një pemë e madhe, nuk e linte as Lulzim Bashën, as të tjerët që të çilin më. Do më thonë, këta ngelen gjithë jetën fidan në kuptimin politik të fjales, kur nuk u bën pem. Në momentin që Basha deshti të bëj pem dhe tentoj të lëkun të lisin e madh nga rënjët, lisi i madh bërja të që bëri dhe tani ka një pruat madh në mes që nuk kalojnë dot dhe nuk bashkojnë dot. Dhe këta sa tjeta i lisi i madh aty, do lën atë plepin tjetër që është e drama në këtë rast, që të lulzoj lumtur dhe të jetë në pushtet. Kaq më është historia se po e bëjmë sikur ka ndodhur kaq bazike. Tani pe me kokra pa kokra është tjetër çështje. Po pa kokra më, më fal edhe lisi. Edhe lisi dhe plepi nuk prodhojnë gjë, se jam nga fshati. Kopja vetëm për druja. Okej, okay, Taulant kam në grafikun e fundit një mendim Taulanti për ta mbyllur. Votat e pavlefshme ndër vite dhe kjo është gjë që mua më ka shqetësuar më shumë. Në 2021 ishin 83.028 vota të pavlefshme. 2017-ën 31.000, 2013-ën gati 24.000, në 2009-ën 39.000 dhe në 2005-ën 21.000. Një në 20 votues e ka djegur votën. Çfarë na tregon ky grafik? 5% Ka shumë faktor që ndikon. Mund t'jen ai një pjesë që shumë zgënjur dhe fakti që ti shikon edhe përqindja të mos rritet, ndërkohë që qeveria, si thua, rrit korrupsion, rrit abuzime pushtetin, shikojnë që pjesëmarrja në votime nuk rritet, do thotë që nuk ka opozita aktuale, ose edhe deri edhe në 2021-shin, nuk arriti të faktorizojnë në mënyrë të tillë që të rishte, si thua, të bëj shpresë për shqiptarët. E prandaj them që nëse vazhdojmë me këto debate politike, sikur se po vazhdojmë sot tu, kur shikojmë zihet opozita me opozitën dhe jo opozita me qeverinë, më vjen keq të them, po bëjmë debat kot dhe kemi të sigurt edhe një 5 vjeçar apo një 10 vjeçar tjetër, qeverisë aktuale të vazhdojmë me korrupsionin galopant, vazhdojë ta çojë Shqipërinë në rënim etj. Dhe me shpresën që SPAK-u do funksionojë në këtë kuadër. Unë do doja shumë që si zotrinë që i shikojnë tavolinë, si ata që i shikojnë për televizione, të ulen, të marrin si thua, të shkojnë për te egove tyre personale, të shkojnë për te interesave tyre personale. E di që janë ndonjëherë vendime të vështira, por burra shtetit këta, do në historia këtë ka treguar, janë ata që kanë vendosur interesin kombëtar mbi interesin personal, dhe në këtë moment që ne po flasim, Shqipëria ka shumë nevojë për këto vendime shumë të rëndësishme. Si e shikon 2025? Ndoshta është pak herët për të diskutuar, por mendon që deri atëherë do ketë zhvillime shumë nga SPAK, mendon që Rama është i sigurt apo ndoshta përplasja brenda FSS mund të sjellë një skenar të ngjashëm atë që po ndodh sot. Unë nuk jam studues i zgjedhjeve dhe për këtë duhet kishe Shqipëria shumë, se ka shumë për të studiuar në Shqipëri, që më pas bënde projeksionet se ku ne mund të shkonim në 2025-ën. Ajo që unë shohë deri në 2025, në qëse ne vazhdojmë me këtë ritëm, shikoj një qeverisje që mund të vazhdoj, që nuk është një lajmë shumë i mirë për shqiptarët me këtë model që po na paraqitet. Shikoj që shqiptarët do vazhdojnë të ikin nga Shqipëria, me ritme edhe më të shpejta se sa po ikin sot. Do vazhdoj Shqipëria të vuaj nga truri, do vazhdoj të vuaj nga ekonomia, ata pensionistët të vuaj nga pensionet. Dhe unë uroj shumë që në ditën vazhdim, shok të opozitë që debaton këtu, të ulet në tryeza, dhe më pas marrë vendime të rëndësishme që shkojnë për te figurave specifike politike
Dhe uroj shumë që edhe ai spaku të veprojë, po jo të veprojë vetëm si thua djathtas në nivele të larta, po edhe majtas në nivele më të larta. Nuk ka kursyer fare. Vetëm Shqipërim duket ndodh që partitë ndahen kur janë në opozitë. Është e natyrshme në fakt se në pushtetit bashkon, por këtu te ne LMN-ja në kohën kur lëvizja për mendim ndryshe, Partia Socialiste, Harasani, tjetri, tani kjo tjetra, domethënë. Është normale aty po edhe. Po jo, sepse është ajo pjesa e pazarit, është ajo pjesa e pazarit që ne themi. Që këta tani, e di pse nuk bashkohen. Kanë një copë për të gjithë. Nuk bashkohen pranvera sepse këta akuzojnë njëri tjetrin për pazare. Ku në fakt në këtë rastin e Partisë Demokratike luftën Sali Berisha nuk e ka me Bashë, nuk e ka as me Ramë, e ka me Amerikën. Dhe po nuk tham këtë, dhe po nuk kuptuam këtë, kot që bëjmë muhabet. A i me Ramën do e kështë zidhë 1 milion herë, me Bashën 1 miliard herë, do kështë në të kur. Qëfar t'i bëjë Amerikës tani, kjo është halë i madhë. Dhe atë tani, nga që s'ka që bënë direkt asajt, se s'po i them gomar Amerikës, ja fut Samarit, sa i hakra. Samari më i dobët i duket që mund t'a mundi sepse e ka kërthinin e ti, fëmijën e ti politikë është Basha, dhe ne themi 2025-a. Unë ju falenderoj shumë që ishtë në mbrëmjene sot, me falemderit Romir, falemderit Aulan, falemderit Kulluri, falemderit Flogert, falemderit ju që në ndoqë, do të takojmë i sërish të hënë në nashme në orën 21, një afë sa më të mbarë, natë e mirë.